Mimbrëma gjithë të ndëruar teleshikues, mimbrëma dhe mirë se erdhët në Repolitics në këtë të ente ku në fokus do tjetë pa dyshim aktualitete i politikë. Sot ka patur debate në parlament, debate që burojnë pikërisht nga situata dhe kriza e çmimeve që vijon të mbetet permanente, por nga ana tjetër, kur flitet për protest në raport me këtë situatë, me këtë krizë, protesta është tërsisht e vakën, duke kemi mundësi të shohim edhe pamjet e protestës pak minuta më parë përpara kryeministrisë, ashtu si gjatë ditës së djeshme, protesta e qytetarëve është pothuajse inekzistente. Me sa duket, në këtë vend edhe protesta është domen i politikës dhe me sa duket shumë shpejt do të kemi një protestë opozitës Partisë Demokratike të drejtuar nga Berisha, me sa duket nga informacion që unë kam, bëhet fjalë brenda këtij muaji, pra brenda muajit qershor do të jetë protesta e madhe siç ata pretendojnë dhe që në një farë mënyre ka fokus pikërisht këtë çështje, krizën e çmimeve. Aty do të kuptojmë nëse pjesa tjetër e Partisë Demokratike do t'i bashkohet kësaj protesta apo jo. Por le të kthehemi tek ajo çfarë ka ndodhur në parlament ku kemi parë qartë se Edi Rama preferon të replikoj vetëm me deputetët e grupit parlamentar të Partisë Demokratike linjës zyrtare, pra zotin Ali Beaj apo zonjën Tabaku, nuk preferon të replikoj ose injoron replikat me deputetët e grupit të Berishës. Nga ana tjetër, një zhvillim interesant në këtë politikë të madhe të Shqipërisë është dhe vajtja në të njëjtën kohë, në të njëjtin aktivitet Berisha dhe Meta në një summit në Baku të Azerbajxhanit, çfarë nën kupton, por kemi patur dhe lajme rajonale në një farë mënyre. Jemi në muajin qershor, po bëhet një presion mjaft i madh ndaj Bullgarisë për të përfshirë heqjen e vetos bullgare në mënyrë që Shqipëria dhe Maqedonia e Veriut të përfitojnë nga kjo, nga antarësimi ose nga hapja e konferencës së parë të antarësimit në Bashkimin Evropian. Të gjitha këto tema do të mundohemi ti shtrojmë dhe ti diskutojmë në panelin e mbrëmjes së sotme. Pa humbur kohë, do të doja të nisnim pikërisht me kronikën e parë me replikat dhe debatet më pikante të çështjes së çmimeve mes pikërisht Ramës dhe Jorida Tabaku. Ndjekim kronikën dhe rikthehemi. 9000 vet. Të gjendur përballë kryeministrit në seancën plenare, opozitarët i kërkuan llogari për situatën ekonomike në vend. Kritikave të tyre se në kushtet e rritjes së çmimeve duhej rishikim i paketës së rezistencës, kryeministri ju përgjigj me një lajm. Brenda pak ditësh ne do të sjellim propozimin për ta zeruar deri në 500.000 lekë. Përmes shifrave ju përgjigj akuzave të deputetes Jorida Tabaku, ndërsa siguroi se Shqipëria nuk do të paguaj asnjë lek për beketin. Sot borxhi publik ka shkuar pothuajse 3 shifror. Është Banka e Shqipërisë që thot se borxhi publik 76.1%, ju thoni është 3 shifror. Nëse Shqipëria zbrazet, është e kotë që të filloni të thoni që është rritur punësimi, se me Shqipërinë zbrazet vetëm socialistët do punësohen. Sot të regjistruar janë 707.000 persona, asnjë qindark nuk i është paguar. As beketit dhe as kujt tjetër deri tani që flasim. Në shenjë simbolike për rritjen drastike të çmimeve, deputeti i PD Dashnor Sula shkoi në seancën e kuvendit me një shport ushqimesh. Sipas tij, blerja produkteve bazë po bëhet gjithnjë e më vështirë për pjesën dërmuese të shqiptarëve. Imagjinoni një familje për 4 vetësh me këto çmime, sa i bie që të ushqehet. Dhe po të bësh një llogari të thjeshtë për një shport një herë 2 ditë apo një herë në 3 ditë, imagjinoj që duan minimumi 500 deri 600.000 lekë vetëm për të ushqyer, për të mbushur barkun. Por gjatë debatit në parlament, një batutë Rama shkëmbeu me deputetët edhe për vizitën në Kiev. Po përpara se të bëjmë liderat në Kiev e në çdo qytet tjetër të botës, unë besoj që lideri duhet bërë këtu. E vendimet e rëndësishme duhen marrë këtu. Ç'lidhje kishte vizita jonë në Kiev me domatet? I kemi ndarë punët. Ju tek domatet, ne të shkretët aty ku në kërkon detyra. Ne të shkretët, thot Rama, me gjitha të a i vion të qeverisi qetë për shkaket e problemeve që ka
kjo opozit, pavarësisht si që thash krizës së çmimeve që jo vion të shqetësoj çdo qytetar. Do doja para se të nisja me prezantimin e ftuarve edhe të shikonim edhe pamjet e protestës së sotme për të kuptuar se sa reflektohet në revolt qytetare pikërisht kjo situatë që të gjithë ne po kalojmë. Dhe si shikoni, kaq njerëz janë mbledhur sot përpara kryeministrisë dhe duket shumë qartë që numri është shumë i vogël. Pra, që tregon edhe njëra atë që e përmenda edhe në fillim, me sa duket edhe protesta është domen i politikës në këtë vend, me sa duket asgjë nuk kalon për te politikës në Shqipëri, kështu që kjo është situata e asaj çfarë mund ta quajmë si pseudo-protest, pasi nuk mund quhet as pak një protest, le të themi dinjitoze, kjo që ne kemi parë dje dhe sot. Pa u mbrokur nis me prezantimin e ftuarve së pari me zotin Ervin Bushati, përfaqësues i Partisë Socialiste, ish deputet, mirëmbrëmje mirëserdhës zot Bushati. Faleminderit për ftesën e shpresës. Kënaqësi edhe për ne. Ndërkohë me ne në studio është zoti Gent Malko, ish përfaqësues i Partisë Demokratike, mirëmbrëmje mirëserdhës zot Malko. Kënaqësi që ju kam në studio. Platon Nesturi, analist, mirëmbrëmje mirëserdhës. Zoti Nesturi, si dhe zonja Mirela Karabina, ish ministre e Partisë Demokratike, sado në një periudhë shumë të shkurtër, mirëmbrëmje mirëserdhës zonja Karabina, kënaqësi që ju kam në studio. Nuk e di, doja ta nisja, ju lutem që regjia të mbarin pak pamjet, zoti Bushati. Ju kënaqeni kur shikoni kaq pak njerëz apo jo? Ju të majtët. Se nuk ka shenjë proteste. Atëherë, ne jo të them falënderit për protestën e mirë, që është e inkasonin, ka për të është shumë rëndësishme, ka prerë sot qeverinë shqiptare dhe më gjë. Temë globale. Që shumë rëndësishme të dinë të kuptojmë, që të marim masa dhe ta kalojmë sa më lehtë për shtresat nevojë, për fazë, që nësa duket, nuk do jetë një fazë ka që shkurtër dhe ka që lehtë. E para. E dyta, në qëtë milionin të vetë, të dhe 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 djalit, një koment shumë shkurt sa të rregullohet mikrofonit, Malko, me këtë realitet. Pse s'protestojnë shqiptarët? Kjo është pyetje që apo dhe unë. Isha i saktë në atë që thash që politika e ka gllaboruar, ja ka hequr edhe këtë drejt qytetarit. Jo, ja ka hequr apo e ka pasur gjithmonë shqiptari këtë? Kjo është një çështje që ja vlen ta analizojmë. Po që është fakt, është fakt. Protesta ka qenë 10 ditë, dhe në mënyrë rastësisht në kohën që po, në kohën që po zhvilloi protesta dhe në bulevard, rastësisht kaloi dhe qëndrova për sepse isha kurioz ndër tjerat për të parë se si po zhvilloi. Dhe gjë e parë që më bëri përshtypje ishte numri i zakonisht i vogël i njerëzve që kishin dalë protest. Nëse ta shohim, do ta kisha ndryruar vendin unë sigurisht isha përfaqësues i qeverisë në këtë rast. Domethënë, do kisha thënë, sigurisht me cinizëm, që kjo tregon që s'ka krizë çmimesh dhe nuk ka krizë ekonomike. Një qytetar i Evropës, nëse i thua po bëhet një protestë, sepse ka një krizë të madhe, dhe shef që kur kanë thyer protestën kanë dalë 10 veta, 50 veta apo 100 veta që nxika, thotë ka një mospërputhje me realitetin, pra nuk ka krizë. Kjo që po ta shohësh, gjë që e dim gjithë që s'është e vërtetë. Pra sot Shqipëria është ndoshta në 30 vjetë kemi kaluar disa kriza, por në një nga ato momentet më të vështira të këtyre 30 vjetëve nga pikpamja e ekonomisë. Pra pastaj ta analizojmë për faqe të qeverisjes apo faktorëve të tjerë global që janë të kombinuar. Hajde ta diskutojmë. Sigurisht ne të flasim për pjesën e qeverisë dhe një nga shkaqet kryesore atëherë po them, është pavësia e qeverisë e kësaj majorancë për qeverisur mirë. Jo vetëm për një nga faktorët është korrupsioni, një nga faktorët e tjerë është paftësia, se nuk mund ta, se ne themi gjithmonë korrupsioni, por ju garantoj që jo shkak, por pasojë e disa elementëve të tjerë është pasi administratës apo vizionit për qeverisur mirë. Kjo që po ti kombinosh gjitha këto, kemi okay. Një qeverisje që ka prodhuar një realitet ekonomik të kombinuar me disa faktorë të politikës globale apo të kushteve shumë specifike apo situatës që po ndodh sot, le të themi në gjithë, jo vetëm perëndim, po tërësisht, le të themi, globalisht, kështu që gjendemi në këtë gjendje. Nëse do analizojmë pastaj çfarë po ndodh, këtë pyetje bëra dhe unë vetes, pse ka mundësi? Si ka mundësi që në këtë krizë dalin vetëm 10 veta? 10 veta. Këtë t'ja japim fjalën e pastaj, ta them unë. Deri tek se niset nga e paras. Atëherë,
Atëherë faleminderit edhe jashtë procesën. Ndjes prap, kemi probleme prap me e paske me ju kësaj radhe, por ndjes doja atëherë zonja Karabina. Jo, nuk e di, po nganjëherë mikrofonat kanë probleme. Zonja Karabina, atëherë edhe një koment, pse nuk dalin shqiptarët protestojnë? Se çmimet na preken gjithëve. Po. Në fakt un vet do kisha dal edhe dje dhe sot, por kam pas angazhimin tim profesional, kam qenë në mësim. Nuk do la dot. Unë faktikisht kam qenë pjesë e protestave për ngritjen e çmimeve dhe nuk dalin protestojnë, ndoshta është një shoqëri të cilën ja kanë hequr atë nervin e protestës, duke e lënë të varfër dhe duke e lënë të lidhur pikërisht tek ajo pagë e cila i mban familjet shqiptare dhe nëse dalin, kërcënohen me vendin e punës. Se këtë gjë ne pra për ju është çështje frike që nuk ka shej proteste? Është edhe frike, është ndoshta edhe nuk kanë më besim, janë të zhgënjur dhe nuk kuptojnë, domethënë që të ngrihen dhe se të ngrihesh, ne jemi të gjithë familjarë dhe nuk ka, domethënë nuk gjendja është tetë e rëndë, çmimet janë rritje çdo ditë. Pagat tona janë vetëm për të jetuar dhe për të mbijetuar për një pjesë tjetër, siç janë pensionistët apo shtresat në nevojë apo ata me pagë minimale. Dhe nëse do të kishte një protestë, duhet dinin të gjithë dhe të kërkonin zgjidhje, kjo është protesta e çmimeve. Kjo është që duhet të ishte për te partive. Po sigurisht për te partive. Po kjo nuk është pra, kjo është pyetje e madhe. Megjithatë zoti Bushati, besoj e kemi në rregull, rriqet sepse ndodhi një herë. Kështu që mbetemi te kjo, kjo pse nuk protestojnë shqiptarët sipas jush? Shqiptarët protestojnë kur kanë arsye të duar, ne kemi parë atë. S'kan arsye sot. Unë mendoj që fakti që ka nuk doja ta ktheja kështu në fakt. Ju thatë edhe më parë që duhet ta ndajmë shkakun nga pasoja. Ju thatë që qeveria drejton në qetë sepse ka krizë në opozitë. Është e kundërta. Drejtimi apo mandati i tretë i qeverisjes e çojnë në krizë opozitën. Pra, shkaku në fakt ishte fitoria e Partisë Socialiste. Nuk është se Partia Socialiste qeverisë qetë dhe pastaj është fakti që ata e kanë provuar 3 herë dhe e panë që nuk fitonin dot me një ekip, ndrojnë ekipin, janë mes ndryrimeve të ekipit. E njëta gjë mendoj vlen edhe për shkakun dhe pasojën edhe tek çështja e inflacionit. Në fakt nuk është krizë. Po. Definicionin ekonomik, kriza është kur rënja ekonomike kalon 3-4 mujor. Kjo që po ndodh është rritje të çmimesh. Shqipëria ka rritje ekonomike, ndërkohë që rritja e çmimeve është e importuar nga jashtë, nuk ka lidhje fare me Shqipërinë dhe në ekonominë e tregut, pra në kapitalizëm, atë që ne po bëjmë që nga 1990-ta, çmimet i vendos tregu dhe çmimet janë të importuara. Fakt është që në Shqipëri inflacioni ka qenë më i ulët se sa gjithë vendet e rajonit dhe se disa vende shumë të zhvilluara. Mund të hyjë ke arsye pse mendoj unë që është më i ulët inflacioni, se është diku ke 6.7%. Është 12% në rajon, pak a shumë, është 9% në Angli, 8% në Europë, 8.7% në Amerikë, dhe ka ardhur prej tre arsyeve të mëdha. E para është ekonomia mbas Covidit, pati një sër iniciativash fiskale dhe parash të cilat ju dhanë shumë familjeve dhe profesioneve dhe tregjeve, dhe kjo krijoi një mbingarkesë apo një inflacion paraje. E dyta ishte fillimi më një herë i daljes së botës nga pandemia dhe fillim njerëzit çka nuk ishin harxuar në 2 vjet, filluan të blejnë më një herë dhe kjo bllokoi dhe tregjet apo më saktë linjat e komunikimit dhe u rritën çmimet. Dhe e treta që i dha goditjen ishte lufta që ndodhi në një vend shumë nevralgjik të botës, që ka të bëj dhe me naftën, sepse Rusia është produse 10% naftës botës, ka të bëj dhe me drithrat, sepse Rusia bashkë me Ukrajinën prodhoi 28% të gjithë drithrave prapë të botës. Ajo që duhet flasim në sot është si ka qenë reagimi i parë i qeverisë. Për mendimin tim edhe për shkak se qeveria
kaloi dhe krizën e tërmetit edhe të pandemisë, reflekset dhe është e njëta majorancë, i ka të mira. Megjithatë do duhen shumë hapa tjera, sepse nëse flasim aq më tepër dhe në këtë orar dhe me këtë audiencë mes të rriturish, kriza nuk do kaloj aq kollaj. Unë nuk e shoh që të jetë disa mujore. Po. Kështu që qeveria duhet përgatitet dhe kam thënë këtu në një bisedë kur kam filluar në fillim fare të luftës dhe ju kam thënë që nuk do jetë energjia apo nafta më sakt problemi i krizës, po do jenë ushqime dhe keni të regjistruar në emisionin tuaj. Sepse çmimin e naftës e vendos tregu, por gjejsin, për ushqimin e shoqërisë apo të familjeve në nevojë, patjetër që do ta ndaj qeveria, do ta ndaj qeveria. Okay. Refleksi i parë i qeverisë me bordet ka qenë i duhuri, megjithatë është e pamjaftueshme dhe nuk mund të jetë vetëm në mënyrë përgjigje. Biles disa raste kthehen dhe në bumerang, sepse njerëzit kujtojnë se çmimet i mbikëqyr apo i vendos qeveria. Pra është ai dëmi moral që quhet në ekonomi. Kështu që çfarë do ndodhi nëse çmimet vazhdojnë ngrihen dhe do vazhdojnë ngrihen fatkeqësisht. Se nëse nesër vendoset me mbyll luftën dhe i rikthejnë linjat e naftës që dyshoj, po, se janë vrarë njerëz aty. Drithrat ka hikur koha për të mbjell. Një vit pra kriza e drithrave do vijojë, patën është mbyllur për këtë vit, ka asnjë mundësi. Qeveria patjetër duhet të fillojë të përgatisë paketa ndihme për familjet në nevojë. Jo thjesht, ato që tha kryeministri, për të hequr tatim fitimin për ata që marrin deri 50.000 lekë treja. Se ka dhe njerëz që janë pension, s'marrin rrogë dhe nuk i prek kjo, dhe ata janë më vulnerabël. Janë njerëz që janë me ndihmë sociale, janë njerëz pa punësuar, janë njerëz të me aftësi të kufizuar. Për këta duhet këtë paketa. Dje për shembull Anglia, një vend më të pasur në botë, bëri një paketë prej 379 390 sterlina për çdo familje në nevojë, për të kompensuar për çdo familje, për të kompensuar. Kjo është një zgjidhje dhe një gjë e mirë mendon ti, për mënyrën se si mund të japi zgjidhje krizës. Anglia. Kjo logjik zgjidhje. Pra, duke bërë një paketë ja, për duke bërë një paketë ndihme për familjet në nevojë, është një nga le të themi modelet e mira apo metodat e mira vetëm për gjithë. Vetëm bëhet, s'ke si e bën. Po ja ta them edhe tjetrën. Okay. Ka dy mënyra. Mos të ndërpres pyeta, po them brap. Jo, ta shpjegoj. Ka dy mënyra në ekonomi. Një nëse mund vetëm. Po patjetër, vetëm një mënyrë që të jemi të përmbledhës pasi. Tash çet se vështirë. Jo, vetëm mos na fut në teori, se po na fut në teori po. Një mënyrë që e përdor Egjipti, Venezuela dhe vendet e tjera kuazi diktatoriale që kontrollojnë çmimet, po që është anormale. Po, iku këtë të nuk e kemi ne, po. Dhe ajo mënyra tjetër. Vendet e tjera që ka bërë dhe Amerika është me paketa që ti kur e ka bërë Amerika? Gjatë Covidit, familjeve nevojë çoj lek. Mbas kur e mori Biden apo. Pra, jo, jo, edhe gjatë Trumpit. Trumpi më helikoptermani tash Trumpi e bëri. Dakor, dakor. Atë kjo quhet kjo që po thon këta është të ardhurat universale. Ata mbaroi unë, jo më jo. Mi pra mi, atë po thua. Atë ajo po do t'ia thon shqiptarëve se ç'është. Se dhe njëri që s'ka të ardhurat. Ju po thoni që shteti marri përsipër, ju po thoni që shteti marri përsipër, po ata mbaroi. Kjo që bëri Anglia. Ajo që po shkojnë drejt logjikës, që shteti marri përsipër garancinë për të mbajtur familjen. Vetëm në komunizëm. Atë çfarë do thotë kjo? Ky është komunizëm pra. Ky është. Jo, pra jo, në komunizëm kontrollohet çmimi. Aty jo, pra jo, në komunizëm do thotë që dhe shteti marri përsipër të garantojë ushqimin e qytetarëve të vet, ndërkohë që heq dorë nga parimet e atij modeli që kemi zgjedhur 200 vjet, të paktën perëndimi, që është kapitalizmi dhe për të çndoshur ekonominë nëpërmjet sipërmarrjes, pra duke dhënë frymarrje sipërmarrjes. Çfarë lidhje ka kjo me atë që po them unë? Edhe çfarë, jo, kjo që the ti është, ne do bëjmë ca para. Ti çojmë një sport për të hëngur buk njerëzve, me që janë ngritë çmimet dhe se nuk e zgjidhin dot. Ai që duhet thoje, jo ti, po kushdo që ti ishte, le të themi se pavarësisht majt apo të djathtë, fund ditës kemi pranuar sistemin, pranim kapitalizëm, duhet themi, shëndoshim ekonominë, të zgjidhim krizën nëpërmjet po të kemi 30 vjet që bëjmë. Po 30 vjet keni ju, po se s'keni 30 vjet keni ju. Ti shqiptar po flas, po flas ju. Jo, po s'keni bërë shumë keq. Pra po ta themu, pa e që duhet thoni të është, duhet zgjidhim krizën nëpërmjet gjetjes së një mekanizmi apo disa mekanizmeve që shndoshin sipërmarrjen. Dhe ti përmend, ja po ta them. Ka zero pra tatim fitimin. Po cilin tatim fitim? Ai të 450 mijë lekësh që the ti. Ore nuk është në krizë sipërmarrje, që sipërmarrja po fiton se janë rritë çmimet. Sot keni bërë propagandë pra. Po tash se ke sensin. Jo, më kam sensin dhe ja po ta shpjegoj. Sot keni djathtë është tjetër gjë. Po sot keni propagandë. Mirë, ai ndihmojmë sipërmarrjen. Këto ndihmojmë biznesin sot këtë rast. Okej. Duhet ja po ta shpjegoj. Atëherë, ju sot bëhet pra propagandë. Thot, do heqim do ta çojmë zero tatimin pakën 450 mijë lekë. 500 mijë lekë, po. Faleminut. Pse stoi gjë tjetër, po përgatisni një draft.
për tatimin për profesionet e lira. Por unë vetë thashë nuk mjafton ajo. E di çfarë, po jo s'mjafton, po bëni të kundërtën. Jo nuk mjafton, po bëni të kundërtën. Po ngreni 100.000 lekë mbi pagën dhe po i thoni një pjesë masive të popullsisë. Pra kjo është propaganda e tmerrshme majt që po bëni. Mirë, po i thoni do ta heq, po dëgjojë, dëgjojë. Po çfarë kanë? E keni. Do shtojmë 100.000 lekë nivelin e pagës ku s'do të tatohet. Nga ana tjetër, gjithë profesionet e lira, ku futen jurist, avokat, noter, ekonomist, vlerësues, ku diun, gjithë tjerë që është shtresa e mesme, që po si baza, e mesme është 1.5%. Mesmi është 50%, mos ja fut. Bëjmë matematikë tash. Gjithë futen në shtresë mesme, kta që po them unë. Jo pra sian, mesme do të thonë në mes. Si për marrëse vogla. Jo pra ke gabim. E mesmja do thotë në mes midis dyve, jo në mes. A po, jo. Matet është në ekonomi. Jo, ashtu matet ekonomia. Po si u mash gazet. Po ja 1.5% e popullatës që marrin më shumë nuk janë në mes. Janë të pasur. Do ta ndigjosh? Do të dëgjojmë për gabim. Po flet njëri për 1.5, do thotë. Po këto pra janë. Nëse do ta ndajmë, që prekin nga kjo. Kemi rënë të gjithë dakord pra. 7000 veta. Kemi rënë të gjithë dakord. 7000 veta nuk janë të mesme. Këto jo pra, këta janë e mesme që. Po këto po thotë pra. Për profesionet e lira. Po. Po si janë vetëm profesionet e lira. 7000 veta, 8000 veta prekin. Ja ta shpjegoj, është dhe biznesi edhe supermarketi, biznesi i vogël këtë histori me të ardhurat deri në 14 milionë vit. Pra po di shohësh këto të gjitha që prekin. Po si jo u më burë. Po nuk është e mesme pra se. Ja ta mbaroj këtë argument. Të mbaroj se kam kam në kolegun. Ta mbaroj argumentin. Do thotë. E ka gjatë argumentin. Po po, jo pra po. Ju zdoroni dot kur. Po më zdoroj kishte radhën në story tash. Po çketi po mban radhën. Dgjoj se ç'po them. Okej, nuk se bëre lëndë më. 100.000 lekë rritjen e çfarë ata kuptova. Dhe nuk thoni që shtresës mesme që është thelbi i kapitalizmit, nëse ka një shoqëri ekonomikisht të shëndosh, është sa vlerësohet sa shëndosh është shtresa e mesme, supermarketi, biznesi mesëm, atë po e vdisni. E keni pjesë të agjendës për ta bërë. Po po çovësh drafin. Ja keni rënë 23% po e çoni. Po flisë qet, pse u nxehet direkt? E ti pse i qet? E Majkalit. Po flas për ata që janë Majkalin kuptim figurativ. Po flisë për ata që po flet për biznesin, po flas për ata. Jo, e kishim për biznesin. Biznesi është popull, po them propagandë. Po vërtetës Bushati foli për të varfrit. Sa tu japin ndihmën ekonomike. Dgjoj, mos shko me logjikën. Tash lërë këtë historinë e të varfëve. Ama mos i vërtet se fillon 10 minuta të tjera nuk. Jo, sepse bie tek propaganda këtyre. Të varfrit, e dikush e përdor të varfrin. Po. Si argument, e përdor të majtat. Po të majtë janë këta, në rregull janë. Po pra po. Problemi është që këta po ndihmojnë të majtë. Këta i duan. Këta i duan gjithë varfër. Ai di se duan, i duan gjithë varfër, u thon pastaj t'ju japim ndihmë, t'ju mbajmë me bukë. Okej. Zoti Nesturi, një koment edhe për protestën. Pse shqiptarët nuk protestojnë? Po realist po ja rikthej edhe një herë. Zëres isha me mikrofon prishur unë gjithë. Do lidhur me protestën. Faktikisht që ka pak njerëz, kjo është e qartë. Kjo tregon që ka një krizë. Mos kishte gazetar aty. Është një krizë shumë e madhe. Është një krizë e madhe shoqërisë, por problemi ngelet aty. Dhe mua kjo më shqetëson, sepse kjo është një lloj, kjo nuk e fshe atë që është protestë e heshtur. Protestë e heshtur e qytetarëve, sepse bie bara ke qytetari thjesht. Dhe kjo më trëm sepse tregon nga janë që nuk ka, domethënë ka humbur besimi apo të themi tek politika, tek shoqëria civile, ke shumë aspekte të tjera të cilat normale mund ta ngrini këtë si lëvizje, por që kjo nuk e bën të rehatshëm atë që është qoftë majorancën, qoftë opozitën, se të dyja duhet nxjerrin konkluzionet e veta, që nuk kanë besueshmëri fare, domethënë kemi një krizë besimi goxha të madh, por që nesër pas nesër këto lloj që janë në heshtje dhe që digjen në heshtje mund sjellin shpërthime të cilat realisht mund të jenë pa kontrollueshme. Dhe mua kjo më trëm. Jo, ne do jemi dëshmitar ndoshta pas disa ditësh në këtë shesh, do ketë shumë njerëz ëh se do jetë opozita që do i drejtojë. Jo, e keni gabim. Pse? Shikoni, realisht për shumë debati që u bë sot në parlament, ishte një farë reflektimi i këtyre protestave. Sado minimalistë të ishte në përfaqësimin e tyre në rrugë. Por që në vetvete, vetë majorantë, vetë opozita, tregoi që po bënte vetëm pjesën e detyrës saj të shprehjes atyre problematikave që dalin nga protesta, por jo si një lloj, themi, një lloj strategjie, një lloj iniciative të saj për të kryer detyrën e saj si opozitë. Pra, e merr të gatshme për ta përdorur. Po. Dhe siç po bëjmë ne këtë debat në studio, aty ishte një show parlamentar, ishte një lloj debati tjetër. Por vetvete, vet opozita tregoi që nuk ka as vizion, as strategji,
as besueshmëri tek qytetarët në mënyrë që të jetë përfaqësuese e pra nuk e nuk prandaj nuk ka qoftë nuk bëhet këto gjëra me deklaratat e Berishës me 44.000 luftëtarët e vet. Jo, lere Berishës ose si pra, sot ishte ndaku, po le të themi tek ajo pjesë absolutisht po me deklaratat e tabakut bëhen kundrazi absolutisht. Baku çfarë donte në Baku? Unë tregoj, kjo tregoj pikërisht këtë gjë. Ulë çmimin e naftës. Ja, dësturi po. Se mua, se kjo opozit tjetër nuk ngjallë shpresë, po thoni ju. Po shikon me një opozit e cila nuk gjen kokë në vet. Një opozit e cila realisht shkon shpeshherë drejtim pa ditur, një herë majtësir djathës, një herë bëhet konservatore, një herë bëhet liberale, një herë bëhet shumë nga të gjitha drejtimet. Po nuk ka seriozitet fare për mua. Që njerëzit janë shumë qartë në atë që po ndodh. Vetëm të jap pak zonjës Karabina. Zonja Karabina, mbetën te kjo që thot zoti Nesturi, pra shpresat e opozitës shumë e vakët. Pse nuk ngjall shpresë? Është problemi që keni në PD apo realisht nuk është një alternativë, qoftë edhe me situatën ekonomike e Partisë Demokratike? Para disa muajsh në fakt që u bën protesta që një grup qytetarësh bën thirrje për protest në lidhje me rritjen e çmimeve dhe sigurisht opozita në gjendjen që është e pafuqishme që të jetë mbështetëse dhe të qëndrojë përballë këtij pushteti, kësaj majorance, që besoj që e ka mbushur kupën dhe nuk ka më të ofrojë përveç se problemeve afron, sepse edhe në kushtet që jemi të krizës së çmimeve, sigurisht që nuk ka pse një luftë në Ukrainë të përkthehet në këtë lloj rritje çmimesh këtu, kur ke, domethënë, nëse shikojmë çmimet edhe të ardhurat tona, aty del qartë se çfarë standardi jetese kemi ne si qytetar europian, më të ultit edhe në rajon. Dhe detyra e qeverisë është pikërisht që të ndërtojë rrugë, mënyra, strategji që të mbështesë qytetarin, jo të ndërhyjë tek çmimi, nuk i kërkon njëri qeverisë të ndërhyjë tek çmimi. Por ajo të mbështesë qytetarin në mënyrë që të përballojë këtë situatë tetërën në cilën ne ndodhemi. Ne jemi supermarket. Nuk e di, të bëj çështë mundësh të mbështesë gjithçka. Do të thënë kështu të mbështesë supermarket. Po, të gjejë zgjidhje. Kapitalizëm vetëm kjo është zgjidhja. Po pra të gjejë zgjidhje. Po mbajnë shtëpi me lek, në Angli i japin lek edhe e ke nivelin e pampuzisë skandaloz sepse i kanë mësuar njerëzit dembel. Do kjo është ajo që thon këta, po ta fjala supermarket e merr mbi veten më risk. Si u mbështet kashteti? Të lutem supermarket. Ish taksa. Ja këtë vetë ti çeshti. Ish taksa më çeshti. Dgjoj, disa cinizëm ka për supermarket e merr mbi veten pra. Ul taksa pra, ul taksa. Krijo kushte. Po ja ta them unë taksë, TVSH-ja e produkteve të sportit. Si TVSH produkteve të sportit, më ai diskutim që mund ta bëjmë. Ose taksa e qarkullimit, sepse ke karburantin më të lartin. Po ose akcizën, nuk e çik akcizën. Jo, për ato janë. Ndërsa në lidhje me mbështetjen nga opozita, opozita është në ditë të vështira. Shumë të vështira. Dhe opozita do të bëjë një pyetje shpartalluar dhe nuk është e besueshme në këtë moment. Po opozitës të heqim taksat. Hiqim taksën në opozitë, ta ndihmojmë. Po lena ai se sa. Ti ulim taksën në opozitë. Çe do të thotë? Po vetë se edhe ke stresa ulët dhe e shikon zonën e Karminës sa e kanë luksin këta të mashtruan sa bëjnë batuta. Në fakt është një luks i rrem për momentin. Po, është i rrem. Po sepse në fakt nuk është në krizë vetëm Partia Demokratike. Ajo duket e dukshme dhe në fakt për mua ish opozita duhet të kishte qenë krah qytetarëve, po ndërkohë po merret me hallin e saj. Po. Por mendoj që dhe majoranca nuk është e qetë. Është ajo që unë e them dhe përsëris, do ta them gjithmonë që Aleati ynë, Shtetet e Bashkuara të Amerikës, ka ndërhyrë tashmë, sigurisht është çështje e sigurisë kombëtare dhe Shteteve të Bashkuara të Amerikës, dhe ja ka prishë qetësinë edhe opozitës, edhe pozitës. Duket sikur majoranca, nga që është në pushtet dhe duket sikur ajo e ka luksin dhe nuk është dhe mundohet që ta anatemojë dhe të sulmojë opozitën, po në fakt mendoj që ajo është edhe në të hallë më të madh, sepse në fakt është goditur. Ka dy ish ministra të ka dhe të tjerë, dhe siç ne jemi duke pritur në fakt, se po presim rezultatet e reformës në drejtësi që duhet, dhe ka ardhur momenti që të ndodh, sepse edhe sot ajo që ne pam në parlament, në fakt është një shfaqje e shumtuar që ndodh çdo të enjte. E kam pjesën e dytë të çështjes. Vetëm një pyetje para se të jap fjalën zotit Bushadë dhe zotit Malko.
në rast se Berisha, jo në rast, po ai do bëj protest brenda qeshorit, nga informacionin që un kam. Çdo bëj pjesa tjetër që mbështetet ose që grupi tjetër i Partisë Demokratike. Dhe ku futeni edhe ju, do të shkoni në protest? Shikon, në protestë... Apo kjo është një pyetje që do da mendoni më, deri sa të vidita? Në protestë për rritjen e çmimeve, duhet jetë çdo qytetar aty. Po, i majti, djatë, kjo protestë mund të sjellë një bashkim mes jush, mund të shohim në këtë mënyrë? Kjo, do më thënë, në këtë gjë që ka lidhje direkt me koston e jetës tonë, sigurisht që gjithë duhet dalim, ashtu si duhet dilshin edhe sot edhe dje, edhe në protestat që kanë qenë. Problemi është tash tek besueshmëria. Duke qenë se kemi një proces, kemi një proces që rri mbi krye dhe pret zgjidhje, mendoj që kjo do të shikohet si një përdorim i protestës për rritjen e çmimeve, për të mbuluar ose për të gjetur një mënyrë mbrojtje për problematikat që ka vetë opozita. Okej, okay, e kuptova. Kështu që do mbetet po, Bushati më një herë për të tek ky moment. Si ishte taksa e opozitës, se cila është taksa që do ishte një opozitës? Po si e përstisha kave për dhe? Është taksa bashkë, se me atë e keni, me atë e keni. Po jo, më, tani... Kjo çështja të VSH-s produkteve të shportës, për qenë serios. Ka dhe diçka. Pse nuk ule, zoti Bushati? Ja të përgjigjem për atë, ajo është e rëndësishme. Tashi, tre mandate, pa tjetër që fillojnë edhe bëjnë qeverinë, gjithmonë edhe për shkak të sfidave që ka pas, në zgjidhje që kërkojnë rezultate reale dhe shpeshherë fillon dhe bie kjo ndarja e majtë dhe e djathtë. Po. Edhe më duket se edhe të djathtët vetë tash e kanë harruar që janë të djathtë. Çfarë do të thotë thjesht edhe çfarë çfarë duhet? Cilët të djathtë? Cilët të djathtë? Cilët? Ju që quheni parti e djathtë. Po më ta mbaroj, kaq që kisha dhe nuk merrem më. Partia është e djathtë. Të thuash që ma thua prandaj si për Marsin në vetvete do thotë e merr mbi vete, si për Marsin e ka marr riskun. Tash ti thua ta ndihmoj shtetin. Po janë ja. Ky është argument që mund ta thuash. Kaq që më mbarova. Tash ti vin këtu. Jo, një sekond këtu. E di kujt mund t'ia thuash ti këtë? Dile thoja në rrugë në njeriu, një sekond që shet aty ke tezgat, m'fal, ose njeriu që s'ka asnjë informacioni për ekonomi. Si për Marsin do thotë që e ka marr përsipër dhe kaq tani nuk lejohet se ekonomist. Jo, pra, e di çka e di çka detyrë keni juve. Shteti garanton. Supermarin është me qytetarët. Shteti, po pra, keni supermarketit dhe supermarketet janë po dhe janë qytetar. Ne ju rritëm taksat bizneseve, kemi thënë është qeveria e majtë. Po pra këtë po them, e keni shkatërruar, keni futur në krizë. Jo, mos është diskutimi, sepse ju duhet garantoni ambient stimulus për biznesin. Ta mbarosh, ta mbarosh. Merë ndonjë gjë, një replikë mund ta bësh. Ma e ti mu çfarë them? Ma thuj djathas çfarë. Po bash bisedojmë. Po do të bëjmë këtë. Ju jeni komod, kështu që edhe ndonjë ngacmim nga opozita do ta. Opozita, opozicioni qytetar, ëh. Jo, po nuk është opozitë zyrtare, është opozitë në para punës. Po pse një jemi vjen sa e para punës nuk është i acaruar. Po e ka ti. Është disa është i kënaqur. Po si jam i kënaqur? Jo, se shef aty dali 50 veta, ta thash fillim. Tani këta janë këta. Më i kënaqur është Rama, ku shef ta thot. Rama dhe këta të pasarë. Jo, s'është. Po s'është, shikoj. Si pretendon ta thuash? Tani nëse çmimet shkojnë në tavan dhe nuk reagon njeria atë. Një minutë tani. Në çmimet janë rrit në të gjithë botën. Ora ç'a politike ke bër për bujqësinë sot më thuaj? Ç'a ke zgjidhur? Keni dhënë vetëm naftë në paktësisë? Më shpjego pak më. Ja ne më shpjego pak. Shoja për gjithë punën. Po. E pyetë Malko le të përgjigjë për. Si ka bëhet djatha kur? Tani. Dhe po ta shohësh sot për shkakun produktet vendase janë në të njëjtin nivel zarzavatit siç kanë qenë para një viti. Sot qelloj që bleva e pyetë arrit çmimet janë dhënë po të njëjtat. Specë do një ndonjë os mos. Ore tash 100 lekë kishin në burr. A un kam marr e di sa marr. E ta buka është rritur 20. Po lëre bukën, nuk më them zarzavat, nuk buka. Edhe domate patjetër. Po të zarzavat. Ti e bëre si xhaxhi tani, patati është dhe bukë dhe ushqim. Po është zarzavat. Po është zarzavat. Shqiptarëve zonë pushati. Edhe ta thos si. Po them si do ta thotë. Ka ndoshta 10% e popullatës së të vënë kanë bukë. Un më them 10% han bukë. Un më them perimet. Po, janë rritur. Jo, pra sot ishin në ditën çmim, 100 lek speci, 100 lek kungull, 100 lek domati, sa që kanë qënë, tha, vindë e kalumë, nuk është rritë, tha. A, më të shi, sërse kishte fri nga una, i se e njofë me vite. Jo, dhe shko pyte, thash drithi, është tjetër gjë buka. Po. Buka është rritë në sinkron me çmime në treg dhe skeqa i bënë. Dhe ti po thua që s'ka rritje, dhe ti po thua që s'ka rritje çmimesh do të thotë. Tani në Shqipëri ne e pam. Ka rritje më burr, është më ulët se sa në Amerikë, është më ulët se në Evropë, është më ulët se në rajon. Pse? Ka dy arsye, për mendimin tim, modest. E para është që ne energjinë kemi gjithë në të rinovueshme dhe shumica e prodhuesve në Shqipëri përdorin energjinë elektrike. Po. Energjia elektrike sot është fakt shitet nën çmim.
në burs sot ka vajt 3-4 fishin e çmimit, gazi është 5 fishi i çmimit, në Shqipëri nuk është rritur. Po. Kjo është e vërtet, po. Sot të gjithë e keni nën kosto. Po. Dhe biznesi që thot, zoti Malko, pa familjet patjetër. Pra kjo ka ndikuar që një pjesë e çmimit mos transmetohet se qeveria nuk e ngriti çmimin. Po pse ta ngrinte qeveria çmimin? O mfal me ka ngrit gjithë botën. Or çfarë logjike është kjo? Ne e prodhojmë nga uji energjinë më burr, se po i themi prapë një biznes që kemi bërë. Se po i them. Po prapë, atëherë mos thuaj që ne se kemi ngrit. Ti s'ke ngrit pra. Sa që ke koston. Po nuk është ngrit. Ne lajoje mirë biles, mos e bie kur është edhe kur e blen. Nuk e ke, nuk je 100%. Jete mirë edhe importohet. Importohet. Po prapë, menaxhoj mirë po i them, se e menaxhojmë për i bret. E shesim kur s'duhet edhe për mos duhet. Vaj, vaj i gatimit që ne marrim. Që është në Ukrainë ishte 3 më ulët. 80% më ulët. Vaj ulët diell prodhohet në Ukrainë. Ukraina këtë vit s'ka nxjerrë. 80% e kujt vajlë ulet diellit prodhohet në Ukrainë. Çan këto shifra që thonë që i lidhim. Po ç'a thua kshu më buri dhe? Ore lexon ti apo? Jo mos lexon ti fare. U prodhoka 80% e vajt botës në Ukrainë. Diellit. Po as i lulet diellit nuk prodhohet as i gjë nuk prodhohet 80% në Ukrainë. Ç'është kjo? Po më lexoj. Dhe 28% e dritrave prodhohen në Ukrainë. Mirë, të ja për shumë djathi. Djathi është rrit, bulmetet janë rrit. Mishi është rritur. Po. Shit. Po bre. Do të ty hy kësaj. Jo, dakord, por shumë se nuk bëhet përshtypje se djathën e nuk as na vjen nga jashtë, as qumshi, as as tash as çoban janë nga jashtë. Janë en komunikuese. Po. Në shumicën e vendeve të botës, produktet e bulmetit, qoftë dhe mishi, mbahen në regjim stallor, ushqehen me grur edhe me misë. Po. Kjo dihet. Është rrit çmimi, ja rrit kudo. Ne jemi në të njëjtin nivel. Okej. Okay. O Denis, jam mos mik, jam mos mik. Një sekond, një sekond. A ti pse, në të njëjtin nivel ti? Ja po ta them, se ti prodhon, në Shqipëri 1/3. Po s'prodhon më se ti. Po jo ti më. Unë s'prodhoj asgjë. Ti mor ti shqiptarët, që ti ka ti po kafe, mos mu kap atë ke lop. Tani do të bësh biseda po do të merr me thelbin e do të shpëton. Po ka vetëm të bash përgjigjes pra. Çfarë? Po jo më se me ty çdo gjë ka ndodhur. Ja po ju e kishit. Ju e mbroni pra. Parajs blu dhe pastaj këtu bë. Shumë keq, më nuk po merr, shumë keq. Po flasim për ty që jeni pushtet. Tani po ta them, a di pse e ke çmimin e lart mishit pra, po marr një element me që kapëm këtë. Sepse ti vetëm 1/3 e sasisë mishit që konsumohet në Shqipëri e prodhon vet. E kupton ku e ke çuar në fond? Jo se the këtë kështu. Ti the se mbahet në gjim strallor atje, sikur këtu nuk mbahet në gjim strallor dhe prandaj nuk prodhohet. Ore më dëgjon dhe apo çfarë? Se ti nuk stimulon. Në kot zogut, se këta te kogoli 1 minutë për 1 minutë. E disa e kemi pasur numrin e gjethë për frymën. E kemi pas kemi qenë vendi dytë në Evropë. Pra, edhe në atë kohën e atij qof largu ti thonë, ju e ke pasur. Po 95 ishin shtatë. Po çfarë rëndësie ka ti prodhoi gjithë nevojat? Pra ti kishe, mbaje ke gjithë tokat djerë. Nuk e më fermer, nuk e më bujqësi. Këtë thuaj ti, si do e stimuloni ju këtë? Ky është diskutimi. Okay, edhe më thua kriza e grurit që do vi. Publicitet dhe rikthehemi më njëherë. Më fal. Jo mos i. Thua sikur do na vi Qameti, ju s'keni ç'i bëni na erdhi. Si më që ka kështu? Ju do të shkoni të mbillni gjithë ato fushat, stimuloni fermerin, gjeni mekanizmin për ta bërë të punoj tokën. Dhe, po simi, dhe të gar... Jo, si, jo, një rast keni fajt, që ndohë, po pëse jenë pushtet, pëse jenë pushtet? Me që politika është djathë, ta do vini ju, duke stimulu prodhimin po, bujësorë si në kone në verit. Kushtat, jo t'i jabë shumë, okay. Jo t'i jabë shumë, jo si në kone zogu. Kushtat ka të shumë, i qi takset, garantoj grumbullimin, ja bëj industri agropërpunuse, shkon t'i sot në Serbi, këtë gjdo supermarket, me të gjitha prodhimet bujësor agroindustrinë, vetëm me prodhime serbe. Vjen Shqipëri, do t'ush më nopën balkan. Po a keni lajme, ja të bëj një pyetje kështu si ekonomist. Do të mbysim me tre. A ka lajme që thuhet që produktet dalin shumë të lira dhe protestojnë prodhuesit dhe i hedhin në rrugë? Ka dhe lajme. Po pse? Pse? Se marrëveshjen e tregtisë lirë ke për i bre. Jo se s'ka treg, mëse kur dalin të gjithë dhe janë shumë lirë dhe nuk ju leverdis. Nuk ju leverdis dhe nuk është ka gjë thjesht. Nuk është ajo, jo, mos i kalon gjëra. Nuk është ashtu. Publiciteti është i rëndësishëm. Publiciteti dhe më pas rikthehemi. Pas pak. Magazina. Rikthehemi sërish në transmetim të drejtë për drejtë, Malko për ta mbyllur çështën e çmimeve sepse kemi tema tjera që duhet ta korrigjoj vini statistikën se bëjmë debat jo. Mos e korrigjoj fare. Mos e ja po ta jap punën atëherë. Po lexoj. Ja po ta jap punën, dakor. Për çfarë? Për instatin. Jo më për vajin e lule diellit, se e di flasin tym këta, e di çfarë thon. Edhe një shifër thon 80% nisi gjithta. Ja po ta jap sakt. Do të jap diku. Atëherë ke Ukraina dhe Rusia bashk prodhojnë 53% të vajit lule diellit në botë. 53 dhe jo 80% Ukraina. Jo, jo që eksportohet, ata sa që 80% duro pra. Se ti edhe marrin me përdorim. Por 80% e eksporteve vin nga të dyja vendet bashk. Ukraina nga të dyja vendet bashk. Ukraina ka 47% të eksportit. 80% e eksporteve pra, këtë po them, 80%. Po jo pra. Sa i mund ta prodhoj të dhe konsumon vet. Amerika sot është prodhuesi më i madh në botë naftës,
Dhe konsumatori më i madh. Është pra tash i merë lezohet. Jo, është prodhuesi më i madh. Eksportuesi më i madh është Arabia Saudite, se është 40 milion, s'ka lidhje fare. Dhe prapë importon Amerika, nëse është prodhuesi më i madh, është tjetër eksporti dhe prodhimi. Mirë, do doja të kalonim te një material tjetër, meqense besoj kemi disa tema për të prekur, pas fakt është një foto shumë interesante që na vjen nga Bakuja dhe besoj do interesoj edhe publikut. Ndërkohë ndjekim një material ku ka patur replika sërish mes mazhorancës dhe opozitës. Aty duket qartë edhe kriza me Partinë Demokratike, ku në një farë mënyre këtë krizë ka evidentuar edhe një prej përfaqësuesve të kësaj partie, zoti Flamur Noka. Kronika dhe rikthehemi. Arrestimi i shkrybashkiakut të Vorës Agim Kajmakut në Itali për trafik droge zhvendosi diskutimin në parlament nga rritja e çmimeve dhe akuzat e ndërsjellta për korrupsion. Deputetja demokrate Jurida Tabaku ironizoi konferencën antikorrupsion të qeverisë, duke hequr një paralele me arrestimin e Kajmakut. Unë e kisha në Vorë 6 mars Kajmakun përballë. Ai që nuk verifikohet dot për asnjë gjob. Ai etaloni ndershmërisë, simboli i punës së kësaj qeverie, ai e kajmak të tjerë, gjalpat, gjizat, ku diun si i quani thotë. Në kundërpërgjigje, kryeministri Rama e solli në vëmendje non gratën e Shteteve të Bashkuara, duke thënë se është PD ajo që sot mbar dvulën e korrupsionit madhor. Po fole për një linjë telefoni antikorrupsion. Ajo ka qenë linja Alo Doktor. Dilte doktori edhe i thyen dhe brinjët korrupsionit. Flamurin tuaj, të partisë tuaj, e keni të arkivuar me një vulë sipër, non grata, dhe për çfarë? Për korrupsion madhor. Por kreu i grupit parlamentar demokratin Keleta Libea e sfidoi sërish kryeministrin Rama të fliste për non gratat në radhët e socialistëve, ndërsa akuzoi se droga e ka për mbrëmjen e djeshme në portin e Durrësit i përket njerëzve të tij. Ti merresh me lulet e Kajmakut, brenda të cilave ndodhet kokaina, 45 kg të njeriu tënd, u kapën. Si ishte ajo puna e non gratave? Bëu burr një herë, më në fund. Fol për non gratat e tua, i ke me shumicë në grupin tënd. Një përpjekje për të ndërhyrë e pati edhe deputeti i ri themelimit Flamur Noka. Kur fjala ju dha, nuk akuzoi grupin Ali Beaj dhe Ramun për sinkronizim. Që kryeministri të mbajë flamurin dhe kjo qeveri të mbajë flamurin e antikorrupsionit është një lloj si të shohim ISIS-in që mban flamurin e luftës kundër terrorizmit. Por deklaratës së Nokës kryeministri zgjodhi të mos i përgjigjej duke lënë sallën. Nesturi, ta nisim me ju, si e pat këtë moment tjetër të debateve në parlament, ku është përfshirë dhe çështja e Kajmaku, por në një farë mënyrë këtu tregohet qartë edhe linja që mban mazhoranca që merret vetëm me pjesën zyrtare të PD-s. A, kjo çështja me pjesët e PD-s është element tjetër. Kurse problematika normale që është duhet të jetë patjetër pjesë edhe debateve parlamentare, edhe pjesë e diskutimeve dhe në... Për shumën, çështja e korrupsionit, a është një, a është themra akilit e mazhorancës majt dhe që nuk po shfrytëzohet siç duhet nga kjo opozitë problematike? Korrupsioni është një problematikë e cili realisht është problematikë për gjithë shoqërinë shqiptare, për gjithë klasën politike, dhe që realisht ne thjesht po presim një veprimtari më të qartë dhe më efektive nga ana e organeve të cilët janë ngarkuar me këtë detyrë, në mënyrë që të zbardhin, të hetojnë, të çojnë para përgjegjësisë gjithë ata që janë protagonistë të korrupsionit, apo dhe këtu nuk ka sens ansie. Unë nuk më shqetëson fare nëse është i majtë apo i djathtë. Kush ka shkel ligjin, ai është letit përgjegjës për atë punë. Dhe këtu nuk kemi të bëjmë me element tjerë, do më thënë që se po mbërë një anë apo një anë tjetër. Çështja e debateve që kuptohet, do më thënë në parlament, i shërben edhe aspektit politik dhe një debati politik që zhvillohet aty. Por, unë gjykoj që realisht që organet e drejtësisë për të mpakur pikërisht këtë lloj teatri që ndonjëherë bëhet pikërisht më tepër për show në parlament, duhet të jenë më efektiv.
Dhe ky është problemi. Pra, ndërkohë që kemi një boshllëk në atë në sensin e pritshmërive si shoqëri për problematikat e ndryshme që tashmë dihen, qarkullohen e tjerë e tjerë. Ky është një element i cili duhet ti përgjigjet edhe këtij elementit shoqëror që realisht kemi hyrë në këtë proces. Dhe sa më efektiv të jetë kjo, aq më të pakta do të jenë debatet e kësaj natyre në parlament. Për mua nuk është një element që i përket njërës anë apo një. Pra ju po thoni që të dyja nuk e kanë tagrin të diskutojnë për korrupsion. Nuk e ka domenin. Domenin. Domenin për të thënë këtë gjë. Okej. Dhe një koment janë të infektuara nga kjo gjë. Janë gjëra të vjetra. Pra dy palë që janë të infektuara nuk e kanë të drejtën ta diskutojnë fare. Për mua jo. Shumë saktë si logjik, ndërkohë një koment me që jemi këtu, atë çfarë ka bërë SPAK-u ku detyron gazetarët të mos nxjerrin asnjë element të dosjes së Dumani. Shiko, mua më duket realisht një themi, duket se kur po bë politikë dhe SPAK-un në një farë mënyrë, sepse realisht ai term apo themi brenda kodit penal ekziston një ligji i cili e pengon këtë gjë për nxjerrjen e informacioneve kur është në proces hetimi. Por ne jemi ndeshur prej vitesh tashmë me shkelje. Shkelje e cila nuk është e njashme. Shkeljet janë të dy anshme. Po? Pra, ne e dim këtë fakt që kanë qenë prokuror të cilët për arsye të lidhjeve tyre politike apo qoftë edhe të përdorimit, apo edhe të blerë nga grupet kriminale të caktuara, kanë prishur hetimin pikërisht duke nxjerrë dhe duke rrjedhur informacioni i hetimit. Gjë e cila normale ka bërë që të prishet hetimi. Po. Edhe në gjykat mos ketë rezultatin e kërkuar, po. A është përdorur edhe media? Edhe media është përdorur. Shpeshherë ka pas jo pak raste që janë përdorur gazetar shpeshherë edhe në emër të shkëmbimit informacione, është një lloj mënyre që njëra dorë lan tjetrën dhe i shërben tjetrës në momente të caktuara. Pra, kemi të bëjmë me një lloj abuzivizmi i cili nuk është se ka qenë i panjohur në median shqiptare, po ashtu dhe në organet e drejtësisë. Po, ka drejt SPAK-u të jetë kaq rigjid? Unë mendoj që këtë po e shfrytëzon pikërisht sepse ndodhet një situatë caktuar dhe për ta bërë, themi, për ta rregjë vëmendje, për ta bërë një lloj norme, edhe për faktin sepse ndoshta ndodhet përpara hetimeve, të cilat mund të kenë një lloj peshe shumë të ndjeshme, po. Shumë të madhe nesër pas nesër dhe do që ta parandaloj, domethënë pa ndodhur kjo gjë dhe themi të hedhi dhe atë. Pra po thonë është një masë e sforcuar, por që synon më duket e sforcuar, okay. nuk mund të bësh betejë me median. Aq më tepër kur për mua këto janë çështje të cilat ndonjëherë vetë media duhet të ketë rregullatorët e saj të brendshëm. Mund të jetë AMA, mund të jetë një diçka tjetër. Ky është janë elementë që duhet i ketë vetë media rregullatorët e saj. Pra AMA nuk ka pse të merret vetëm me çështjet etike si doli fytyra një fëmie apo doli një imazh tjetër. Pa. Por duhet të ketë edhe specialist, edhe profesionist që të merren edhe me këto çështje të tjera që janë më sensitive dhe më delikate. Dhe Karabina, më pëlqeu ideja e Nesturit që dy palë të bëra pis nga korrupsioni nuk e kanë tagrin të flasin. Ju si e shikoni, a ka le të themi të drejtën kjo PD në këtë formë ose kjo opozitë të akuzojë majorancën për korrupsion? Uroj që kjo që ndodh çdo ditë, po sidomos në ditët e njëjta që është parlamenti, të jetë i shkurtër. Ajo që ndodh aty në fakt është tregues që edhe 25 prilli ka qenë, domethënë, një goditje që ka ndodhur dhe pafuqinë e shoqërisë tonë për të prodhuar, për të krijuar një rotacion politik dhe për të krijuar një qarkullim elitash. Kur u fituan zgjedhjet në 2013-ën, në fillim nuk doja të gjeja që pse kryeministri thoshte që ishte shumë i sigurt dhe thoshte s'keni parë gjë akoma.
Në fakt, në vitin e 9... Sot, në vitin e 9... Përse, thoshte Rama? Sepse ishë në fillim, po, sepse ndryshimet e 2008-ës e kam bërë atë të gjithë pushtetshëm. Edhe sekretar partije, edhe sekretar qeverie. Dhe gjithçka ka ndodhur deri sot, është që ne nuk prodhojmë, ne kemi një kas njerëzish, të cilët ndrojnë vendet, dhe ajo që është evidente dhe që ne kemi vuajtur në 32 vite, nuk kemi ndëshkueshmëri, nuk kemi dhënien e llogarisë dhe jemi në këtë gjendje që jemi sot. Kryeministri bën një diversion, ndryshe flet dhe ndryshe vepron. Në fakt, ai duket sikur do të bashkëveprojë me atë, duket sikur bashkëvepron me PD-n zyrtare, po në fakt ai ruan dhe mban atë që është jo zyrtare. Jo zyrtare, keni bindje këtë? Dhe... Se këto, kjo është tema e diskutimit. Jo, po, e mendoni këtë, pra, ju po thoni ditën shkon me ose negocion me Aliberin dhe natën me Berishën. Jo, është në vazhdim e gjithçka që ka ndodhur deri më tani. Pa. Pra, në 2008 ndodhen ndryshimet, në 2009 kemi një bashkëpunim të një partie të djathtë me një partie të majtë. Në 2013 kjo pjesë e partisë së majtë futet përsëri tek e majta, domethënë kemi të njëjtët njerëz që kërkojnë dhe mbajnë pushtetin si rezultat i bashkëveprimit me njëri tjetrin dhe ndryshimeve që kanë bërë me sa duket për njëri tjetrin. Dhe kemi ardhur tash në këtë moment ku ne duam që të ndryshoj kjo gjë dhe lidhja që ndron dhe nuk hapet rruga. Okej. Okay. Zoti Bushade, a ka humbur majoranca BTN me korrupsionin? Në kundërshtrimin tuaj? Majoranca ka filluar betejën me korrupsion. Ndjesë unë nuk fola për këtë, do më japësh pastaj po, pa tjetër, për në lidhje me korrupsionin. Majoranca ka filluar betejën me korrupsion. Po. Vitin 2016, 140 deputetët unë kam qenë sallë, kemi votuar në orën 1 të natës. Në unanimitet, ndryshimet kushtetuese për t'i hapur rrugë ndryshimit në apo formimit për herë të parë një shteti ligjor në Shqipëri. S'kemi pas në një shtet ligjor në. As në kohën e Zogut që thot zotëria, as në kohën e Turqisë, as në kohën e Italisë, as Gjermanisë, as kohën e Enverit diktaturës. Te s'ke pas shtet ligjor as kohën e Enverit, eh? Po jo, më shoqë nacioni, ose s'pas ke pas shtet ligjor. Mirë, ti pas ke në pas ke. Çfarë thua? Thua një model. Po mirë, ti ke nostalgji për Enverin. Jo, nostalgji e ti. Po tash mos më ndërpreu burrë, mos ka kam me kaset. Po koncepti, domethënë është katastrofë. Po si u pushkatoka njeriu dhe çka shtet ligjor? Me ligje pushkatonte. Nuk është shteti së drejtës. Po pra, tash. Okej, s'ka rëndsi Enverin dhe paga shumë. Zoti Bushadi, po. Enverin atë, pra ju mendoni që kundërshtarin politikë shtet ligjor? Ore, nëse e bën gjykimin me ligj. A mirë, do vini ligj na vrisni ne kur të vini në pushtet. Po çfarë ka argumenti? Po çfarë le të flas o burr tash? Po koncepte absurde, pra thua shtet ligjor se bëm reformën në drejtësi. Po gjendi, po ç'ke më burr ti më lejmë të gjykojmë të tjerët. Po prandaj. Zoti Bushati po. Kur shit i kanë mbyll ti. Sa i ke burr? Po jam as, është puna. Votos te mi kamb, ç'është kjo që ndërpret kështu tash? Do të bëjmë bashkë se dim apo do të bësh retorik për çfarë? Kur të marrësh ti radhën e burrës së ndërpunës se kam kaset. I mendoj këtë që them, nuk kam fut kasetën. Po pa harrova se thua për shembull 10 gjëra. Apo më shënim, apo 10 gjëra, 10 gjëra i rendit gafim. Le të flas apo. Okej, zoti Bushati, po ecim. Pra ju po thoni që me reformën në drejtësi është hedhur është hedhur muri i parë. Mos ndërpreh bum se jam su kështu tash më. Tani, kjo majorancë ka nis betejën. Un ëngjëjt dhe djajt i besojnë Bibël. Nuk mendoj unë që KPD-ja ka djaj dhe ne jemi ëngjëj, apo ana sjelltas. E kjo ideja, këta janë të gjithë këshinj, këta janë të gjithë mirë, duhet bjerë. Jemi të gjithë isoj në Shqipëri, shqiptar. Nuk ka as ëngjëj, as ka, as jam ëngjëj. Nuk është ëngjëj, e ka thënë, as njës është ëngjëj këne. Vullneti për ndryshu dhe për të fillu dhe për të vënë një vit zero, to. Si viti para erës së re dhe mbas erës së re, se dhe sjellja e medias, e politikës, e biznesit, e gjithve ne ndryshojmë spakun dhe po e kuptojmë për ditë këtë. To. Dhe kjo që po ndodh ama viti zero shënohet me këtë reformë drejtësie po thoni ju. Dhe që të fillonte punë spaku ju deshko, sa miratu buxheti, gjitha sot po shikojmë për herë të parë dhe gjitha zyrtaçi bëjnë presion, edhe vet politika, edhe media, kudo ka presion, qytetarët që mezi prisnin të kishin një shtet si në Angli. Anglia ka 600 vjet që vazhdon kështu edhe dum për 6 muaj. Tani po fillojmë po shohim rezultatet. Po. Dhe po shihin rezultatet dhe thuhet që janë rezultatet dhe apo dalin këta. Pra, gatrojmë shkakun me pasojën. Po. Ne nisëm dhe prandaj po funksionon. Dhe në qoftë se funksionon për një njeri që është dhe në politikë, ka qenë dhe në biznes, dhe për një tjetër, për një tjetër, po nuk po funksionon për kryetarin e partisë. Ajo është tjetër non grata dhe ka drejt kryeministrin këtë pikë që thotë, këtu nuk mund të flisni ju me ne. E para, le të gjykojë populli. Këtu këtë e kisha për këtë pjesën e parë. Për pjesën e dytë që thatë, a duhet spaku të thotë media si mos nxjerrë këto pjesë? Se e dua një koment. E shoh shumë delikate këto.
Un kam mbrojt ligjin e medias në Strasburg, kur ne bëm ligjin e ri të medias, sekretari i delegacionit shqiptar. Dhe ishte një ligj shumë i mirë. Ta. Shumë shtete në botë nuk kanë arritur ta bëjnë. Dhe Amerika sot e ka 63-ta, 64-ta, ligj, sepse pikërisht media është një pushtet i shumë delikat, po. Dhe që ka ato të vetat, po që funksionon demokracia. Ne në fakt kur e nisëm, donim që të mbronin median reale të shëndetshme, po. Jo të shëndetshme, më të paktën deklaruar në tatime se unë të shëndetshme nuk e diskutoj dot pastaj. Po, ai qartë, po. Të paktën, jo informale, dhe, po. Jo 1000 ca portale që nuk dihet kush e ka hap dhe s'pagun as tatim as gjë dhe ti pagun taksat, je i rregullt, je ke ky, po. Televizion, këtë donin të bënin. Dhe aty e lam kur e pam që kishte sensibilitet dhe në fakt ndonë se Këshilli i Europës tha që është për të marrë shembull kur diskutohet, e lëm për një moment tjetër me që në të gjitha vendet nuk janë gati, media shumë sensitive. Tash pjesa është gati e niveli kushtetues kjo, se nga dolën këto, nuk i nxorrën gazetarët nuk punojnë ke spaku. Tani dhe që gazetarët duhet të kenë një sens vetëpërmbajtje, po dhe nëse nesër ai thotë që ore unë gjeta në rrugë këtë, dhe unë po nxjerr si thashë them, çfarë do të thotë spaku prap mediat? Pra, është një marrëdhënie shumë e brisht. Shumë e brisht, po. Dhe njerëzit nga që e duan me padurim, shkojnë më parë ke lajmi sesa te gjyqi. Unë jam për këtë, se gjyqet zgjasin pafund, ha. Vet vike e treta, se këtu doja dilje logjikisht. Duhet të rritemi të gjithë bashkë si shoqëri, në sensin që jo çdo gjë që ndodh është krizë. Krizën e pam, është Covidi, është tërmeti. Kto që ne i themi kriza për të hapur për të mbyllur emisionet apo fjalimet në parlament, për të ngrit vëmendjen, që duhet mësohemi, jo si një fëmijë që sa del shef diellin për herë të parë, o dielli, shef hënën, pastaj mësohet. Tash ky do jetë normaliteti. Edhe ne duhet presim që drejtësia të bëjë vetën, mos kemi gjyqje popullore, mos ta bëjmë ne këtu në një sallë televizive gjyqin, edhe pastaj mas 6 muajsh del me vendim tjetër ai. Pra si shoqëri, si politik rreth parë duhet piqemi dhe të fillojmë gjykojmë në bazë të ca një sensi logjik pra. Në fund ditës nuk dalin njerëzit në protestë vëlla ose pse s'din protestojnë, po dolën studentët dhe dolën nami, dolën për lëndët kimike, ose ndoshta me të vërtet nuk duhet protestojnë. Nuk ka nevojë për protestë. Pse duhet me mendu kështu ose ky tani po shkatron Shqipërinë, është shkatruesi i Shqipërisë, ka marrë një vendim me e bën këtu me djeg gjithçka. Mund thuhet kjo? Ky me të vetëm po përpiqet, ne kemi njëri që do mendoj se do bëjmë më mirë. Kështu duhet rritet edhe politika shqiptare, kurse kjo e mohimi të gjithçkaje, që këta po bëjnë namin, këta e dogjën, kanë 9 vjet tash me gjithë respektin për se kemi qenë kolegë dhe kundërshtar në një zonë, në çdo fjalim të 9 viteve që janë në opozitë thotë ka rënë kjo qeveri, krizë ekonomike, u shkatrur Shqipëria, ka marrë fund, ndërkohë që tash o një herë i biçangës, o dy herë, o tre herë, tash ujku, 10.000 herë nuk vlen atë. Nuk vlen, okay. Zoti Malko, të rritemi dhe ne çik diskutojmë. Të rendit gjërat. Të rendit ajo që se logjika e diskutimit më pëlqeu edhe si pik ose si tezë diskutimi, pra, dy palë të pista nuk duhet të flasin për korrupsionin. Jo, peshku qelbet nga koka. Do thënë, diskutimi, nëse flasim për korrupsionin në Shqipëri, unë besoj që çdo diskutim që bëjmë neve këtu në studio do dukej absurd, nëse nuk do të prekte realisht perceptimin e qytetarit. Dhe unë besoj që vlerësimi më të mirë e bën çdo qytetar që i duhet të shkojë në përzyrat e administratës shtetërore për të mbaruar një hall të vetin. Nuk ka nevojë të themi ne sa është niveli i korrupsionit për këtë çështje, sepse e di shumë mirë që çdo qytetar voton çdo 4 vjet. Pa diskutim, ju voton, a di pse? Sepse në anën tjetër nuk i ngjall askush shpresë për të bërë një ndryshim për mirë. Po jo më burr, po jo sot dhe mendojnë, mos e ti mendon njerëz që s'mendojnë. Zgjedhin, unë mendoj se ku njerëz s'mendojnë. Kush pse më depresh? Kan shpresë. Jo fal, më që më thë. Jo më le të depresh ti tani, më nuk e kuptoj, s'kam problem. Se ja, okay. Ja lëviza vetëm për çështje standarde. Se do ta ndryshosh pra. Pra nuk mund të presësh. Unë kam tonin më të pranueshëm. Kjo person ti dija për veshët tu zeri, duket muzikë apo sa do të them. Tani për të dhënë përgjigje. Unë besoj që nuk mund ta bëjnë ndryshimin vetë fajtori. Kjo është logjika. Qofse flasim që këta njerëz që ne shohim, që drejtojnë plus minus në një farë mënyre, të gjithë kanë lënë një njoll korrupsioni kohën kur kanë qeverisur vet ose vazhdojnë qeverisin, pa. Nuk mund të presim me atë bon sensin e Edvinit, me atë optimizmin. Ervin është ai tjetri. Ti prindër e ke atë, do të jam. Po jo, kam emrin tim, ka vonë baba. Po jo fare as dellas jashtë. Po
pagrëci ka, nuk mund të presësh që nga fajtori tani të bësh ndryshimin e saj. Po, ka kredo morale të protestoj për korrupsion? Jo, në një farë mënyrë, përgjegjësia imbetet gjithmonë atij që ka në dorë pushtetin. Tu nuk mundrojmë rolet, bëjmë sigur. Ka drejt protestoj. Pa diskutim që ka drejt protestoj. Nëse flasim pastaj moralisht sa është aftë përfaqësoj qytetarët për të bërë ndryshimin, kjo të vërtetohet me zgjedhjet sepse njerëzit nuk i besojnë për të vajtë për të votuar. Dhe për t'ju kthyr pyetjes tënde të parë. Për SPAK-un? Jo për SPAK-un, për protestën, pse janë aq pak njerëz, se e nisëm dhe pastaj e lash në mes pa i dhënë përgjigje. Turmat, populli nuk mund të lëvizë pa kokë. Nuk ka asnjë lëvizje popullore e cila nuk ka një kokë që e drejton. Ndryshe është një në Francë, është një trup që lviz. Ata jenë lek verdhë underground, djegin Parisin për shumë. Apo kanë dhe ata? Në mënyrë absolute. Okay, nuk ka lvizje pa kokë. Ajo që pe aty, sigurisht është një lvizje pa kokë. Pra në një farë mënyrë... Protestën duhet, definicion duhet. Është pa kokë. Pra në është protestë, protestën. Jo e kejnë ato teori tuja, letë të time, nuk është. Kështu që nuk mund të ketë lëvizje pa kokë. Do të thotë që njerëzit duhet të shohin, po nuk mund të udhëheqë askush që lëvizje popullore nëse nuk është politike. Mënyra për të gjetur njerëzit duhet të udhëheqë gjithmonë. Protesta është politike. Protesta është pa kokë, më dalin njerëzit protestojnë e ndjejnë. Duhet të ketë në krye. Ja pse nuk dalin ato? E di pse? Sepse e ka vrarë vetë politika në protestën që kam dakord. Ose presin gjithmonë të ketë kokë pra. Duhet të ketë kokë. Në momentin që ne ishim një grup, jo pra se ti mendon që duhet të ketë kokë. Po pra, jo për nuk. Ky problemi. Jo pra, e ka vrarë vetë sepse nuk intereson. Nuk ka drejtim, nuk ka lider. Jo, mund të ketë, kokë, mund të ketë drejtim. Kam një teori tjetër në fakt. Po ta vazhdoj. Jo, ta vazhdoj më pas. Se kjo është, domethënë, bindja e ka gjithësi personale po. Që në mënyrë të padiskutueshme, çdo lëvizje popullore, po themi ne, e madhe apo e vogël, do të ketë një drejtim, underground apo të shpallur. Për sa kohë ajo nuk e ka këtë, çdo lëvizje, çdo tentativë për të bërë nga grupe të panjohura ose nga individ panjohur, përgjithsisht është e deciduar dështoj. Për sa i përket korrupsionit, nuk mund t'ia kërkosh fajtorit të vëj drejtësi apo të ndrejë, domethënë të marrë përsipër tash drejtë defektet e veta, sepse është naivitet që s'mund të kërkosh këtyre, për cilët perceptimi publik real, pra nuk është një le të themi një ide e hedhur në ajër ku një pjesë e diskuton teorikisht. Shkon çdo zyrë shteti dhe duhet paguash. Kaq, nga në punësi më i thjeshtë. Kur e kanë bërë digitalizuar sistemin. Do shkosh gjesh mekanizmin paguar se s'ka zgjidhje tjetër. Gjithë din këtë pjesë. Kështu që çdo i themi shqiptarëve bëjmë teorinë për këtë pjesë. Duhet zgjidhur, thash, me një katarsis. Se si do bëhet ky katarsis? Dhe jam dakord kur thotë Shqipëria do ketë krizë, e puna çmimeve është një gjë tjetër, por Shqipëria do ketë një krizë tranzicioni edhe disa vjet tjetër të tmerrshme, për shkak të kësaj klase politike e cila nuk duket sikur ka ndërmend të lëshoj ato karike. Kështu që letja lëm kohës për ta për. Se keni lënë ato që duhet ta marrësh karriken, por duhet ta lëshoj ai. Domethënë i ndërzu fare. Ose marrveshja ashtu është çështje mekanizmi, me që do përgjigjet. Karrike nuk e çon. Është çështje. Po pra se na vetë përgjigjet. Atë është çështje mekanizmi, çfarë do thotë? Është kontradikt termash, lëso karriken. Fitohet karrika. Po pra po me çfarë me revolucion? Me vot, me vot. Jo refitohet me vot. Po ju manipuloni. Ju përdorni mekanizma të cilët nuk janë ligjor. Ju përdorni, më mirë mos më thuaj po mirë. Mbushja mendin qytetarëve tani. Duam të mbushim mendjen apo duam të themi cila është e vërteta? Ne do themi cila është e vërteta. Saliut apo jo? Jo më vërteta e gjithë, Pra e gjithë. Nëse ti më merr dhe më përdor paratë krimit, nëse përdor grupe kriminale, nëse përdor paratë pushtetit, edhe paratë pushtetit. Për hir të vërtetës Malgo, këto i kanë përdor të dyja palët. Po s'po përjashtojmë pra. Po them, nëse kjo në një farë mënyrë se ja kërkojmë vetëm majorancën, edhe ish majoranca nuk ka qenë. Po s'po përjashtoj asnjë për këtë. Pra un po them, prandaj thash që këta s'duan ta lçojnë, nuk thash këta vetëm, thash këta klasa. Klasa pra s'duan ta lçojnë, përdorin çdo mekanizëm për ta mbajtur. Si ta ndrosh këtë? Pra këtë po diskutoja, pra nuk them mos u merr me. Okej. Publicitet edhe fundit. Edhe vetëm kalojmë pak. Ata diskutojnë spakun. Po, patjetër, pas publicitet. Pas publicitet se kam kaluar dhe më pas rikthehemi. Jemi rikthyer sërish në transmetim të Drejt për Drejt, ndërkohë Malko për ta mbyllur çështjen e SPAK-ut, shumë shkurt, megjithëse edhe ju në cilësinë e juristit, a ka të drejtë apo e tej kaloi SPAK-u këtë? E tej kaloi, po. Pse? Edhe do të më përdor një argument. Është amendament i parë kushtetues në Amerikë, është liria e shprehjes, me cilën është ndërtuar gjithë modeli dhe gjithë sistemi aty. Në momentin që ti e merr përsipër dhe këtë drejt ne kemi vendosur kushtetutën tonë, kemi marrë si parim dhe besoj të gjithë vendet demokratike e kanë vendosur si parim pushtetues në kushtetutat e tyre, që këtu mbaron diskutimi, ja ka drejt pastaj SPAK-u për të kufizuar median, për të dhënë një lajm, për të deklaruar. Nëse ka një argument lidhur me një çështje apo një kleç që lidhet me një çështje hetimore të cilën media e publikon, SPAK-u ka vetëm një problem real dhe ka me veten, duhet të shohë si ka rrjedhur informacioni dhe të merret seriozisht me në punësin
shtetëror në punësin me prokurorin apo hetuesin, i cili ka pas përgjegjësinë ta mbaj informacionin konfidencial dhe e ka lëshuar. Pra këtu fillon dhe mbaron përgjegjësia. Pastaj të merresh me gazetarin që ka detyrën për të marrë një lajm dhe për ta nxjerr. Unë besoj që hyn në një kufizim i cili është kufizim i lirisë dhe drejtave. Që ja kjo pa me them që ajo është ky urdhër. Fakt unë do doja shumë që këtë urdhër dikush ta çonte në gjykatë kushtetuese. Besoj që ka. Po nuk ne nuk ende nuk e kemi këtë kulturë juridike. Ka dhe një element që unë mendoj që duhet ta themi. Juridike i urdhri. Urdhri është urdhri, nuk e di. Përderisa unë e lexova, më duk sikur do propozoni që dënoi deri në 30 vjet burg. Jo, duhet me ndryligjim pastaj. Po, besoj do të ndryshoj kodin, do shkoj në parlament, kështu që po ka edhe një gjë që duhet, nëse do i referohemi nga këndë vështrimi pastaj për ta parë tek mediat, do thoja që vetëm vërejti që unë do përpiqesha ta bëni për median, po duhet kemi ndoshta për një pjesë të medias niveli etikës profesionale dhe kjo është çështje ëlë për dëshuar sepse kjo pastaj është çështje praktike, tradite, dhe ndoshta do kërkoj kohën e vend Shqipëri për të vendosur një standard pëlqyeshëm. Pra vet media duhet krijoj një lloj filtrimi të informacionit që merr përsipër për të nxjerrë. Atë që tha, formalizojmë media që të fillojë. Do të vinë për korrupsion dhe më pas në Nesur. Jo, do të edhe për në lidhje me protestat. Protestat në fakt i ka vrarë vet politika para disa kohësh që një protestë dhe nëse do të ishte një opozitë në kushte normale, ajo mund të kishte sigurisht, opozita duhet i bashkohet protestave qytetare, se është opozita ajo që e ngrej lart dhe shkon drejt zgjidhjes, qytetarët duhet të ngrihen, por dhe në momentin që ndodhi protesta, sigurisht nga media apo dhe nga elementë të tjerë të politikës filluan të anatemoheshin njerëzit që ishin në protest. Pra, këtu ti fillon e vret protestën kur ishte një protest për çmimet. Nëse ka një protest ngrihet, detyra opozitës ishte që të bashkohesh. Opozita se bënte dot, se si ishte gjendja ta bënte, kështu që qytetarët mbetën. Mbetën, okay. Tani në lidhje me atë sot në parlament, në fakt zonja Tabaku dhe kryeministri do të mbeten në kujtesë të shqiptarëve në atë debatin 10 orë për inceneratorët. Për inceneratorët dhe ajo do të mbetet në kujtesë, një kryeministër i cili nëse do të ishte i qetë dhe i pastër, besoj se nuk ishte pse të 10 orë të merrej të fyente, të përdorte metaforën, epitetin siç i ka zakon, por duhet të sqaronte publikun se ka detyrim dhe mund mbyllej shumë më shpejt se sa aq orë. Kështu që në këtë debat besoj se zonja Tabaku ka fituar. Okay, dhe në lidhje me korrupsionin, ne jemi në një moment në fakt ku besoj që reforma në drejtësi do filloj t'japi rezultatet dhe pa, duhet, a duhet ta përdor si kartë Partia Demokratike e korrupsionin e mazhorancës? Kjo ishte pyetja. Shtetet e Bashkuara të Amerikës kanë strategjinë e tyre për korrupsionin dhe në vendet e Ballkanit, kështu që besoj që kartë, po si ata të cilët nuk janë të korruptuar nga opozita, po e kanë këtë kartë morale që të ngrenë zërin aty. Ata për të cilët janë të përfolur dhe derisa nuk janë sqaruar, mendoj që jo, nuk e kanë. Okay. Ndërsa ata të cilët kanë të drejtë. Kanë të drejtë. Faleminderit zonja Karabien, po Nesturi, atëherë kalojmë te opozita e re, se kam një lajm që vjen nga Bakuja. Ajo që disha të them edhe diçka tjetër, sepse realisht, më thënë, klasa politike është e infektuar, dhe kjo është një gjë e qartë. Por ajo që thuhet këtu, do më thënë që i kërkohet llogari vetëm majorancës, sepse ajo ka problematikat e ka dhe këto gjërat e tjera. Fakti është që nuk mund të flitet me këtë argument. Pse e them këtë gjë? E them këtë gjë sepse ka të bëjë shpesh ajo që quhet vullnet politik. Pra, unë nuk mund të them që majoranca është e imunizuar dhe kjo tjetra është e korruptuar, apo anasiltas. Problemi është ke vullneti politik në njerë që ti qëfar do të injektosh për atë që i përken të ardhmes. Pra, ngritin i sistemi vetë regulluas, apo të duke i futur element tjerë për të regulluar dhe për të formalizuar. Se qarë ndodhë? Ishin në zgjedhjet e 25 prillit dhe elektorati filloi të shikonte që këta nga pjesa e opozitës filluan ndanin postet. Unë do jem këtu këta timet, unë do jem këtu kjo, unë do jem këta jo, po, dhe realisht pa, ore, kanar, këta, po erdhen këta, këtë do bëhet nami më keqta. Dhe këtë mund tjetë dhe një element tjetër, i cili i vajtë votat të
Kush po vjen? Më mirë letrinë këta që janë. Pra, po. Në një farë mënyre, majoranca mund të ketë pas shumë probleme, shumë gjëra të cilat mund kenë çështje të qeverisjes, të lodhjes që vjen vetvetiu edhe të konsumimit nga qeverisja tetëvjeçare. Por kur shikojnë element cilët pra, po shkohet drejt të njëjtit sistem për të abuzuar pikërisht me pushtetin, atyre fillon ndalë. Ajo çfarë po ndodh, unë shikoj anën tjetër që me gjithë problematiket e kësaj majorance, gjithsesi ka një vëmendje për të gjetur, themi ato mënyra apo themi mekanizma për ta mpakur. Pra, ka një vullnet politik për këtë gjë. Sa i suksesshëm është apo jo? Qoftë edhe puna e digitalizimit, gjithçka ky është një element. Pra, këtë do të shikojmë më vonë, por që e ka thelbin dhe një lloj vullneti. Dhe mendoj që ky është problematika të cilat edhe vetë elektorati dhe qytetari shikon edhe është i vëmendshëm. Por që gjithsesi rezultati final është edhe nga procesi që do të cilin e timet e SPAK. Po kur kryeministri i drejtohet SPAK-ut dhe i tregon se çfarë duhet bëj, çfarë është qasti dhe dëshirë për ta luftuar këtë gjë, apo për qenë... Kjo tregon që nuk e kanë kontrol. Dhe kjo është një lajmë i mirë. Okej. Okay. Malko së është dakord. Jo, po jo, gjitha e këndvështrime, më kam bindje time, në gjithë në farë. Ky është element që nuk e kanë kontrol. Por jep vetës të drejtën që ta bëj një, atëherë nëse nuk e kanë kontrol, atëherë po i bën një shantazh. Jemi politik pra. Pra nëse nuk e ka të drejtën, atëherë po tregon që i bën një shantazh. Sot diskutohet që Biden të dalë me një urdhër ekzekutiv që nëse Gjykata Supreme kthen atë vendimin e famshëm në 1973-shit për abortin që amerikanët janë fiksuar se kupton asnjëri tjetër në botë. Po, se kupton njëri, kupton. Gjathët e kuptojnë. Ju më ajtë të jeni se pyet një njeri ku do në Europë. Se kjo amerikanët janë fiksuar kaq shumë me këtë abortit, nuk e kupton njëri. Nuk është definitive në Europë majta dhe djatha me të drejtën e abortit. Nuk danë këtë pikë. Po mirë, dakord, si nuk kuptojnë as armët tash, në Europë s'ka armë. Është ndërtuar Amerika, ashtu që. Më mirë solla tash nuk e kuptojnë në burr. Kjo është diskutuar në Shqipëri, e majta dhe djatha ke drejta abortit. Në Itali, në Francë, në Angli, në Gjermani, s'ka ardhur si herë. Po e di pse? Se kemi probleme kaq të mëdha këtu të tjera ekonomike, njerëzit kanë mendje ndakoma për të gjithë. Po prandaj mos e shkon mendje ajo. Po pra. Sot presidenti mendoi që mund nxirrte një urdhër ekzekutiv që të kthente vendimin e Gjykatës Supreme shtet mbas shteti pikërisht për këtë. Ka, ndërkohë që nuk është ky rasti. Ta jap argumente për. Kjo është qeveria që e lindi e ideoi bëri ligjin. Kemi miratu buxhete, kemi miratu plane se si do të funksiononte. Dhe politika ka qenë në presion që pse s'po fillon, pse s'po fillon, pse s'po fillon. Dhe në fund të ditës, dhe politika këtë mund të thotë, pse SPAK-u nuk po ecën me hapa më të gjëra, më të shpejta, më politika s'mund ta thotë. Ma jep jo, e drejtë. Ne nuk kemi konflikt interesi. Jo, nëse SPAK-u për atë u ngrit. Jo, ku shkon më burr. Tani, nga momenti që u miratu në 2016, derisa filloi të merrte rastet e para 2 vitesh. Kalun shumë vite, u pengum për buxhetin, ishin 7 ligje që duhet miratoheshin dhe nuk vinte opozita. Tani gjithsej kohë politika thuaj nuk po e bëni se po bëni vetë. Dhe tani që është bërë, po politika të paktën i kërkon që të funksionojë. Po, okay. Kjo shikoni reagimin e Ramës, po thoni. Po, kshu do ta justifikoj. Po dakord, po ai është kryesues politik patjetër. Po, kshu do ky ta justifikoj. Ajo që bën Rama, ajo që krahason ai me Bidenin, janë nata me ditë nuk mund të krahasohen. Bideni me përsi për të bëjë një akt, i cili është ligjor për ta bërë, por për hir të traditës. Ja ktheu gjykata kushtetuese. Ato tash lër pra mos lëprita themon. Po pra. Mirë, çmendë presidenti i Amerikës do bëjë një do nxjerrë një akt i cili është antikushtetues. Tash ka për ta nxjerrë më shpresë presion. Atëre, me përsi për të bëjë një akt që është brenda, sepse ka kompetenca të tjera. Po. Republikë presidenciale. Po Rama po thua nuk e ka këtë akt. Modelin ton, sistemin ton politik, nuk ka asnjë të drejtë, qoftë edhe për arsye etike. Po ky është standardi jon politik që kemi, se jep drejtën dhe është pasha, jep drejtën, çfarë çfarë të doja, ty të bëj çfarë doj, të drejtohet kujt doj si doj, bëj depresion. Dhe ky është problemi dhe nuk ka krahasim të dy. Ky ka bërë një super gabim
qoftë edhe politikisht, po, se ti mundohet ta justifikosh, prandaj politika kërkon, sa kërkoi Rama, o ju njerëz, o ju prokuror nderuar të pagut ne me mirësi, po ju themi, shikoni këtë gjë. Ai nuk ka rëndësi. Mënyra si i drejtohet ai atyre, duket sikur është shefi dhe ju drejtohet varet vetvet. Edhe vetë arroganca në mënyrën se si flet është totalisht jo etike, minimalisht jo etike. Jo vetë se është arrogancë politike që në asnjë vend tjetër s'do ta kishin lejuar, po ne kemi feudalizëm me këtë model që kemi. Pra vazhdo ti. A do ky është realiteti? Ky është realiteti, pra ky është realiteti. Mund fusi mund të deri drejtohet pakut. Po si që kanë feudalizëm tani. Ana fole për shtetës drejtës dhe ju bëhet shtetë 54% në votuese, janë socialistë çfarë qiun? Kohë feudalizmi tash. Ana the që në 2016 juve bët shtetin për herë të parë në historinë e Shqipërisë, shtetin e ri të drejtës e ligjor, apo na thoje këtë ti? Me 120 deputetë. Ja ku e ke, sigur minimalisht 1% ishte e vërtet kjo, ai kryeministri jot, vetëm për hir të konceptit të shtetit të drejtës, e dinte që nuk duhet i drejtohet fare organeve të drejtësisë as edhe një fjalë, fare zero. Minimalisht vetëm në rrugë institucionale mund të çonte shkres. Pra mos na shisni dëngla me këtë teori. Sa kanë qenë deklaratat nga ana e opozitës? Kryeministri flet për drejtësinë në vend, ç'është kjo? Sa kanë qenë deklaratat e opozitës? Në çdo vend botës më vim si që nuk e kritikoj opozitën për asgjë, lutem. Që është shitur, është bler, është kapur nga Rama. Spaku dhe gjithë sistemi drejtësisë. Se justifikoj fare opozitën. Jap drejt për opozitën. Po kjo është drejt, pra, nuk e justifikoj vetë. Jo, e ky është një element tjetër. Po, se justifikoj bashkë janë me një mentalitet. Kjo është në vazhdim është problemi tjetër. Dhe ta marrim faktin do të thonë që realisht Rama shantazhoi apo i bëri një lloj presioni Spakut, dakord. E çau kokën Spaku. Bori, jo, ka rëndësi kjo. Sepse shkon ka argumenti që të mund. Ka guximi kryeministrit. Shkon ka argumenti që të mund, që nuk e kanë kontrol. Po pastaj pse duhet ta tregojnë atë mënyrë? Bëj. Atëherë po themi për Ajdutin. Është Ajdut, do të vjedhë, se po e përdor këto terma. Do të vjedhë, nuk vodi dot, dhe veqë nuk vodi dot. Tani ta lëmë këtë se nuk që ka buri keq. E di pse vjen kjo. Është nuk është kjo. Ai nuk duhet tentoj ta bëj. Ai duhet të ketë koncepte të qarta, po nuk ka koncepte të qarta ndoshta as mbi mënyrën se funksionon shteti për shkak të këtë formimi. Tani un kam edhe tjetër. Nuk duhet të drejtohet fare, s'ka punë. Thelbi vetvete. Domthon ligji i ka dhënë aq fuqi dhe kompetenca Spakut, prokurorëve dhe gjithkujt tjetër, saqë nuk e çajnë kokën fare. Nuk po gjykojmë Spakun. Nuk e çajnë kokën fare nga politika. Po gjykojmë Spakun. Ka argumente që për derisa ky njerëz e bëri me ligj hapësirën kaq të madhe të Spakut, atëherë se i tha një fjalë nuk është se pra. Tani ala është më pak peshë se ligji. Kush e paguon Spakun tash? Lekët e taksa paguzën. Po mëson se si vetëm kaq kërkojnë Rama. Po çfarë do të thotë? Nuk justifikohet. Jemi gjithë ne. Po pra këtë po them. Nëse Spaku e ka një pavarësi, ja kemi dhënë një pavarësi ekstra të madhe. Rrogat janë më të larta se çdo niveli tjetër. Më shumë se kryeministri, se presidenti, se deputeti, janë dhe janë super të pavarur dhe ka drejtë të thotë nesër e mbyllin dhe s'do më bëj gjë fare. Tash ka ti parë do i thosh ora kryeministër se më merr mua ta tim fitimin. Jo, s'kam punë me kryeministrin. Se do ai kërkoj. Po një sekond më ta mbaroj. Okej. Unë t'i jap lekë ty për kur bën buxhetin. Dhe në buxhet ke nda 100 milion dollar për këtë Spakun. Dhe këta kanë shku të gjithë me pushime në Havaj. Tash ti ku dia kërkosh të? Këti që i pagun parat. E që do bëjë Rama në këtë rast me Spakun? Në qofë se mërë marë pushime dhe ta? Në do i kërkoj të funksionojë. Që do bëjë? Do i kërkoj të funksionojë. Të në qofë se nesër kalon, po marim rastin ekstrem, kalon në ti, nuk funksionon më farë. Atëherë, kush do ndërhyjë që ta rregulloj dhe irësis? Orë, e ku sot që atua, po jo më ka ligjvënësi, pra, këtë po them. Ka organi kompetente për këtë punë. Kjo është ka organi kompetente, po që lidhe ka ligjvënësi me Ramën, më është kjo? Kjo është një reflektim shumë i qartë i asaj që ka ndodhur, dhe që po ndodhë çdo ditë, dhe kryeministri nuk ka fare të drejtë ta bëjë atë gjë, ai është shumë e rëndë ajo që ndodhi. Nëse justifikohet ky veprim i kryeministrit, atëherë ne justifikojmë çdo gjë që bën ai. Se kanë vështirë tani. Ajo që ka ndodhur dhe ndodh, që partnerin kryesor, që ju e dini shumë mirë, që është Shtetet e Bashkuara të Amerikës, japi një vendim nën gratë. Dhe ai nuk ndiqet nga drejtësia shqiptare. Pra, jo, dakor. Partneri kryesor dhe tani të mund ta mbaroj deri në fund fjalën, jo pa ta mbaroj deri në fund. Tani ajo është ju e dini çfarë mundet të bëjë dhe mënyra se si i drejtohet kryeministri qytetarëve. Tani kryeministri duhet të flasë në mënyrë të drejtë për drejtë dhe transparente. Fakti që interpretohet në mënyra të ndryshme, mënyra se si u drejtua ai shefit të Spakut, më fal, është gjua e koduar që përdorin politikanët tanë që nuk duhet ta bëjnë këtë gjë dhe ne tani duhet të themi që
Po tregon pa fuqi apo tregon fuqi? Jo more, s'do ta bëj fare atë gjë. Okej, është i qartë si argument. Ndërkohë, kthehemi tek ai zhvillim që un pak përmenda, meqense nuk kemi edhe shumë minuta, është një foto që le të themi njerëz pranë, me sa duket pranë grupit Berishës e kanë publikuar në Facebook, është foto e Berishës dhe Metës në forumin Glob, forumin e Bakus. Nuk e kam shumë të qartë se çfarë është ky forum, me thënë drejtën, megjithatë, është një forum dhe që është paraqitur si një nga forumet e rëndësishme në... Kjo është dark, s'është forum. Po, dakord, më po pas si pjesë e forumit, është dark. Foto... Këtu është, kjo është foto e sotme, pra, Meta dhe Berisha së bashku dhe pyetja ta nisim me Nesturin, a është kjo opozita e re? Nesturi shumë shpejt me gjithë më pas, po ta nisim fillimisht. Është kjo opozita e re që do jetë përballë Ramës nesër? Tani këtu janë Baku, po duket si Barku i Shenjtë, domethënë në farë mënyrë. Domethënë. Po, janë ca shprehje, domethënë në njëherë dy janë. Po, një njëjtë apel. Po, për te shakas. Shiko, këtu është tjetër gjë, por që në vetvete ka një aleancë midis tyre, ka është një aleancë e vjetër. Dhe që është e kuptueshme, duke marrë parasysh faktin që kanë një kundërshtar të përbashkët. Por nuk i shikoj që kjo dashuri e madhe do të ketë shumë zhvillime pozitive në të ardhmen, pasi unë e kam thënë dhe më përpara, do më që Meta hyri në presidencë me këmën e majtë, po doli me djathën, pasi dhe LSI është vendosur shumë më tepër djathës në elektoratën e vetë. Po fletë për konservatorizm, po. Edhe në një farë mënyre të dyja palët, themi, do të i drejtojnë njëtë, po thuaj se gati të njëtit elektorat. Mirë, me gjitha, nuk është një foto rastishme, është bërë qëllimisht, kam përshtypjen, se ose të paktën është publikuar qëllimisht, nuk është tentuar të mbrohet fare, si. Nuk e di. Samiti ka qenë publik, nuk është. Samiti po, po fakti që është përndar foto. Çdo të thotë, është opozita e re kjo? Si e lexoni? Deri në zgjedhjet e tjera të pushtetit lokal, u besoj që nuk do ketë çuditëra, këta do jenë bashkë. Pra, domethënë, mendoj, dhe për gjitha vetëm për arsye pragmatiste. Pra Metës do të bëhet. Metës do të Bruksel, po marrveshja e Bakus. Marrveshja e Bakus. Nuk e di ka një marrveshje, po këta Bruksel, po Washington, po. Dy batuta tha, i heqim taksën opozitës, një dhe marrveshja e Bakus. Për të vënë të majtët, po mbaj ke parasysh gjithmonë këtë dhe vjere kur të vinë. Për të vënë etiketat majtët janë kampion. E kanë pjesë të tatën e tyre. Kështu që pa diskutim mund ta quajmë dhe marrveshje e Bakus për t'i dhënë. Se jemi me zemrën e prandaj. Po. E çlirë ka etiketa me zemrën. Po se vjen nga shpirti. Etiketimi vjen me shpirtin, a? Po. Del nga shpirti. Etiketimi del me shpirtin. Etiketimi është arti. Jo, arti vjen me shpirtin. Okej, bëhet është arti politikisht, çfarë se kjo është një unë kuptoj samitin, por fakti që serviret për publikun ka një mesazh apo jo? Serviret për publikun vetëm takimi atyre dyve. Publik dhe kaq është lajmi që bën foto. Nuk do t'ja di, ka shqiptar sot që kuptoj se çfarë është ky samiti, asnjë se di. Po, s'ka një samiti. Ngjarja, pra ngjarja ose çfarë lajmi kërkon të bëj foto është takimi i Berishës dhe Metës bashkë. Sidomos mbas dy ngjarjeve, mbas dy lëvizjeve, të cilat u duk se Meta theu, le them, një lloj ideje që ata po bashkëpunonin. Pra dekretimin e presidentit, sfundi që e bëri nga Stambolli dhe që opozita me siguri priste që të paktën minimalisht t'i kishte dhënë shansin ose t'i kishte gjetë justifikimin ku ai ishte. Për mua ka bërë drejt që ka bërë, po le të themi, argumenti që ngriti opozita ishte që dekretimi ishte i kundralishëm antikushtetues për shkakun se ai e bëri në Stambol dhe në territorin e Shqipërisë, dhe priste që Meta ta bënte një akt të tillë nuk e bëri dhe u duk sikur ishte një lloj flirtimi, pra pati ca sinjale sikur duk sikur ishte një lloj flirtimi të Metës me pushtetin. Kjo foto mundohet që në opinion të hedhë idenë që nuk është kështu, pra këta dy janë prapë në opozitë bashkë. Në thelb, unë mendoj që përveç asaj propagandës që mundohet të shfaqë foto, e vërteta do të jetë që deri në pushtet lokal të dy do mundohen të shkojnë bashkë, sepse do duan të marrin disa bashki kanë nevojë për të pasur një pjesë pushtetit real tash. Pra dhe vetëm mënyra që me pushtetin lokal ata të marrin ca bashki dhe të fillojnë të futen sërish në sistem. Po? Dhe më njëherë mbas pushtetit lokal. Pra nuk është një aleancë afatgjatë, po thoni, do varet shumë nga. Nuk ka si tjetër, edhe për një arsye tjetër, Berisha ne gjithë themi duhet të kishte mbyllur ciklin e tij politik, kurse vetëm me ç'duket mendojnë që historia politike e tij është ende në kodha, ai duhet të vazhdojë.
ai mendoj që mund bëhet shumë mirë kryetari i opozitës së ardhshme nesër gradualisht dhe ti marr elektoratin e PD-s edhe atë ose atë që është çfarë është shpartalluar le të themi nga opozita, kështu që mendoj që ambicjat i duket qartë që është aty. Mund edhe të flirtojë dhe ka flirtuar për mua edhe me Ramën gjatë kësaj kohe, mos shkarkimi nga gjykata kushtetuese. Ne kemi diskutuar këtu këtë çështje. Ka qenë një flirtim po thonë. Ka qenë një flirtim dhe mbi ndjenjë ka qenë një. Pra Meta është lojtari që në investim, një investim në një farë mënyre i Ramës, edhe ajo. Pastaj takimi me në një moment në një aktivitet që u zhvillua mos gabofsha, s'm kujtohet rasti fundit. Ku pati edhe një moment takimi me ambasadorin amerikane, ishin të dy armiq të deklaruar. Pra një qasje, një afrim tjetër me ambasadën, pra një zbutje të tensione, dhe gjitha tregojnë që fokusi i luftës për të nxjerrë nga sfondi politik i le të themi ambienti politik shqiptar është ndaj Berishës, pra prioriteti është vendos tek Berisha dhe Meta do mundohet kapi këtë moment për të forcuar pozitat e veta, ndoshta për të rehabilituar dhe për të pasur nesër kontrollin apo leadershipin e opozitës duke parë se çfarë gjendje të mërshme është për të pasur figura. Zoti Bushati, nga marrveshja e Shkodrës, Meta ka kaluar këtej tani te marrveshja e Bakus. Çfarë ndryshon? Para është marrveshje tipike për Karrige, për pushtet pra. Ta. Një parti super e majt me një parti djath. Kush është djath? Ku di unë pra? Po, kurse di pse thua pastaj. Po doja pra, po doja është djath. Po se, supozohet, po se është djath. Kujtova se atë mendoje për djath ti. Jo, kur u ke dëgjuar ti mua, u ka thënë gjithmonë që është djath. S'ka të djath, po. S'ka fare. Po bëni ju një trëm kjo opozite re? E dyta, po të ishte bërë në Bruksel, kam përshtypjen që nuk janë të ftuar asnjëri në Bruksel. Mbetja e marrëveshjeve e Bakus, po pse në Baku aty? Po pse ti si ftu në Bruksel? Se nuk shkon njëri në perëndim. Do të na ulet çmimi naftës duke qenë në Baku me këtë marrëveshje. Vetëm vend që mbaj mund ta lexoj unë në Baku, ta kem lexuar historisë kur donte ta merrte Hitleri pikërisht për naftën, luftën botërore. Jo, dhe Ngeli është vend alat i alatëve më. Jo, që atëre ishte për punë edhe Ngeli në Stalingrad. Tani real politik me të vetën, po më sens do kishte t'ulej Berisha me Bashën një herë. Nuk di çfarë të them. Nuk ju shqetëson. Nëse në shesh, pra brenda këtij muaji në shesh Berisha me Meta. Një gjë për protestat. Protestat në vetveten nuk janë politike. Në Shqipëri, ndoshta edhe për mungesë të edukimit politik apo historisë shkurtër, protestat janë qytetare dhe në fakt nuk kanë zgjidhje në sensin e vet. Një njeri proteston, është kundra diçkaje, sepse politika funksionon me vota, me agenda, merr votën e ndryshon parlament, nuk ka nevojë të protestoj, bën fushat, po politika. Po. Mirë, po duke u marrë shpesh herë peng në Shqipëri, edhe koncepti i protestës kene është gabim, si shpesh herë disa objekte apo shërbime marrin emrin e një diçkaje sepse përdoren keq. Okay. Po e mbaj veten me zor për mos fol, por koncepti i protestës është gabim kene. Ti lejosh vetë thush këtë që protesti, partia politike del shkon ke njerëzit. Unë nuk e di se si mund ta thosh. Shkon ke njerëzit i mbush mendjen. Koncepti i protestës duke ne gjithsoj si koncepti i inteligjencës në Bashkimin Sovjetik apo i bashkimeve profesionale, kur nuk kishte opozitë dhe ti krijoje një pseudo opozitë dhe dikë që të përfaqësonte gjasme, apo sikon Ramiz Alis që do bënte partinë e rinis. Edhe kështu protestën e bën populli, po u fut politika, politika e ka vendin institucione, të shkoj ke populli, të marri votë, të ndroj, po dalit protestoj politikani, politikani shkon merë votën, edhe ndryshon me ligjë. Kjo është, jo është logjika. Në kjo është logjika. Në protesta i u shmar peng qytetarëve. Janë dy zhvillime që nuk ka lëvizje, çandra bashës një. Nuk mund të ketë lëvizje popullore që të kthejë greve socialistëve. Dgjoj. Protestat që kanë qenë pa vend fare. Protestat në Europë. Mund të jenë lëvizje të gabuara. Po pra, protestat në sens ndoshta e kishte. Jo se kishte fare në atë. Po në këtë sens më kanë protestat në Europë. Ata ngrihen për çmimet, por shumë ata nuk ngrihen thjesht për të sensibilizuar që ato duan zgjidhje. Dhe aty ndërhyn politika. Zonja Karabina, merrni te kjo. Te kjo foto. Shkon protestoni, thot unë kur të vi, do kontrolloj shmimin. Është absurde, thot, po do të jemi duke. Te kjo foto e Baku ka pas 10 vjetra. E marrëveshjes së Baku sipas Bushatit, a se që me privatizimin. Ju shqetëson kjo foto? Nuk më shqetëson, më për edhe për fatin e PD-s? Me pjata boshës duket. Ajo foto në fakt. Mendoj që foto përgatitme. Mendoj që domethënë nuk ngjall shpresë as për pjesën e PD-s, apo mund të largojë edhe një pjesë të
antarëve të PD-s, por edhe për qytetarët shqiptarë, sepse është një marrëveshje që është provuar një herë. PD-ja në vitin 2005 deri në 2009 pati një qeverisje të suksesshme. Në 2009-ën bëri marrëveshje me një forcë tjetër të majtë. Po, që është LSI-ja, jo me një, po me LSI-n. Me LSI-n, që të themi që për të mbajtur pushtetin, u bashkua me një forcë të majtë, çfarë i bashkoi? Bashkoi ideologjia, jo. I bashkuan principet, jo. I bashkuan numrin në parlament. Po kjo është normale në çdo lloj, në çdo vend, për shembull në Gjermani, edhe koalicioni i madh sepse ishin numrat. Derisa po do të kishte numrat, nuk do të shkonte. Dakor, bashkuan për hir të interesave, okay. Por, qeverisja dhe besueshmëria ndaj Partisë Demokratike nga 2009 deri në 2013, ra, sepse edhe qeverisja nuk qe e mirë. Ndodhi që në 2013, kjo pjesa që ju bashkua PD-s, gjysma ju bashkua qeverisjes së 2013-s. Atëhere, do me thënë, qytetarët janë ndjerë të tradhtuar dhe kanë kuptuar që e gjitha bëhet për të mbajtur pushtetin, pra nuk është për principe, por është thjesht për të mbajtur pushtetin dhe me ndryshimet kushtetuese ja kanë dhënë këtë të drejtë. Okej. Megjithatë, nëse në rast se Berisha dhe Meta do dalin protestë për çmimet, kjo do ta vënë pozitiv Partinë Demokratike, qoftë edhe te simpatizantët? Jo, nuk besoj sepse ka rënë besueshmëria dhe mos harrojmë që jemi në një proces. Partia Demokratike vetë është një proces gjyqësor, nuk ka legitimitet një pjesë sepse ka anashkaluar, ka shpërdoruar besimin e demokratëve, të vetë forcës vetë nuk mund të ngjallë më shpresë kur ti nuk zbaton ligjin, pa, apo flasim për shtetin ligjor, për shtetin e së drejtës. Atëherë drejta është që ti duhet presësh pikërisht një gjykatë tjetër e cila është përfundimtare në vendim. Nuk mund të marrësh në mirëqen njëra që s'është vendim i formës së prerë. Kështu që kjo e bën të diskutueshme këtë pjesë pra tek besueshmëria. Okay. Ndërkohë që ne jemi në këtë proces, jemi me vazhdimsinë e Shtetet Bashkuara të Amerikës me strategjinë e tyre, me urdhrin ekzekutiv të presidentit Biden që ka vendosur Shqipërinë për herë të parë, domethënë gjërat janë konkrete dhe do vazhdojnë. Pra, jemi në situatë. Jemi njësoj me majorancën, a? Jo, edhe majoranca, nuk është se po flasim për po. Edhe majoranca është rrezikuar, kështu që të dy palët janë të publicitet dhe rikthehemi me pjesën e fundit, do kemi edhe një kronik shumë interesant, është një ligj që ligji dekoratave mund të quhet se si kjo majorancë përveç halleve të tjera që ka, mendon edhe se si të kufizoj pikërisht presidentin e ri për dhënien e dekoratave pas hapësirës publicitare. Jemi rikthyer në pjesën e fundit të emisionit edhe një herë me këtë foto të shpërndar nga le të themi pjesa e zotit Berisha në Partinë Demokratike, ku duket ky takim, kjo dark shumë miqësore mes ti dhe presidentit aktual Meta. Megjithëse jemi tek presidenca, le ndiejmë një kronikë që flet për ligjin e ri që po bën majoranca për të kufizuar edhe atë hapësirë që ka patur, le të themi, ka patur presidenti për dhënë dekorata, por në rastin e presidencës Meta u ekzagjerua. Imagjinoni, ishin 150 dekorata në vit jepte presidenti i Republikës, gati një dekorat për 2 ditë, pra në vit hiq ditët e pushimit. Ndërkohë majoranca do t'ja kufizoj këtë hapësirë presidentit të ri, ose çdo lloj presidenti që do të vi, duke i dhënë jo më shumë se 23 dekorata në vit. Le të ndjekim kronikën dhe rikthehemi. Presidenti i ri i Republikës Bajram Begaj nuk do të jepë më shumë se 23 dekorata në vit pa miratimin e një organi të ri kompetent, që do të jetë Kancelaria e Urdhrave dhe Medaljeve. Kështu parashikon projekti për ligjin e ri për dekoratat në Shqipëri. Nisma ligjore është hartuar nga qeveria pas një historie të pa precedent abuzimi me dekoratat nga presidenti në detyri Ilir Meta, i cili nuk ka lënë pa dekoruar as restorantet e mishit dhe qofterit me titull mjeshtër i madh. Me ligjin e ri, presidenti nuk mund të dekorojë çdo vit pa propozim para prak të autoriteteve përkatëse, më shumë se sa 10% të numrit të përgjithshëm të dekoratave të gjitha kategorive që mund të jepen brenda një viti, që është rreth 230. Presidenti mund të jap deri në 23 dekorata në vit në një kohë kur presidenti aktual Ilir Meta ka dhënë rreth 150 në vit. Ndërkaq me ligjin e ri janë parashikuar edhe kushtet kur një personazh i dekoruar mund të hiqet dekorata, kur mbajtësi dënohet me vendim gjykate të formës së prerë dhe kur shpallet personi pa dëshiruar në Shqipëri, pra përshtetasit e huaj. Jemi rikthyer me këtë kronikë edhe pak edhe me nota humore apo jo, Bushati mirë presidenti e ekzagjeroi duke dhënë dekoratë lartë poshtë, po edhe kjo majorancë duket sikur s'ka punë tjetër vetëm të merret me hapësirën e presidentit të ri.
pak kompetenca katja, heqim dhe këto të... Anca prodhon shumë ligje. Një nga këto ligje që, da, me sa duket, ka krijuar edhe reagimin tuaj, asu nuk e dija që pas këtë inflacion... Po, po, 150 dekurata në vit. Normale që është një vendimi drejt, pastaj se sa duhet tjetë numri, nuk ka rëndësi shumë, po. Edhe duhet vëni qik digniteti, se jo... Çdo njerëz që merr, kush e mori e mori pastaj. Kush e mori, okay. Po të kthehemi tek ajo, a duhet kufizuar aktiviteti presidentit se po bëhen gati edhe për një ligj për presidentin? Po, nuk e di çfarë është ligji tjetër, por nëse flasim ky është ligj për dekoratat. Po, nëse flasim për ligjin aktual për dekoratat, unë mendoj se si demokraci e re që jemi 30 vjet, gjithë procesi dhe kështu, s'është vetëm kjo, po le të themi edhe politika është provë dhe gabim. Do thotë që është një proces ku ti i hecën, mëson për shkak të eksperiencës dhe fillon ndërton pastaj modelin dhe sistemin, se kaq kemi ne. 30 vjet histori kemi. Kështu që ajo ka mbështypjen që ajo që bëri meta prodhoi edhe reagimin e kundërt po të majorancës ose të parlamentit tërësisë, se unë besoj që të gjithë dakord do jenë te kjo pjesa për mos ulçuar dekoratat pa kriter, pa frepas etapësh, thjesht edhe ta. Ta dakord, besoj. Po nëse do ketë një përcaktim kriterësh në mënyrë rigoroze të saktë, edhe një mekanizëm i cili filtron në mënyrë po prapë rigoroze. Konkreta, një strukturë pra, që do kontrolloj. Po këtë realisht e besueshme pra si modeli që do ndërtohet. Një ideja në restorant, derisa ja ka dhënë restoranti ideja në restorant. Nuk ka asgjë të gabuar që të vendosim duke parë gabimin që ishte bërë për të vendosur një mënyrë për ta kufizuar. Pra ndoshta mund ndodhi që mbas disa 2-3 mandatesh presidentit shohim nevojën për ta rregulluar prap ligjin, pra është provë dhe gabim. Jemi në proces të mësuarit demokracisë, të respektuarit institucione për të kuptuar dhe kufit pastaj sa janë lejushëm, jo vetëm nga pikpamja ligjore, po dhe ka nga një nevojë brendshme kufizimi okay. Etik, pra. Ka një gjë që ti s'mund ta bësh edhe pse nuk e ke ndaluar me ligj. Dhe perëndimi ndoshta shembulli më i mirë është Anglia, ku për shumë pjesën më të madhe gjërat nuk e ligjet përcaktuar specifikisht nga precedenti, dhe ata e dinë që tradita. Nuk kalohet kufizimi. Dhe sure shumë shkurt se kam ndonjë argument fundit. Për këtë ligj, edhe kjo majorancë s'ka gjë tjetër të bëj, po shika, e ka më dekoratën. Ajo që nuk di është fakti. Ose dikush me cinizëm do thoshte, do ta marrë dekoratën kjo majorancë, s'ka si ka mbetur gjë tjetër. Nuk po merrem me ligjin, po më interesonin gjë tjetër. Po. Do të thonë që nuk di se çfarë do të bëjnë, nëse do jetë brenda periudhës kohës që është ende në fuqisë president Meta, që do ta dekretojë këtë ligj apo do ta kthejë pas. Okay, edhe kjo është interesante. Sepse, do të thonë, nëse do ta dekretonte, atëherë do i bie që nuk do të dojë që askush ta thyej ato themi rekordin e tij për numrin e dekoratave. Ta kthej prapë është diçka tjetër. Po, edhe të marrë mirë që dhe faktin tjetër, nuk di se çfarë do të bëj presidenti i ri, se mbase edhe ai ka dëshirë të bëj më tepër dekorata se sa e kanë caktuar. Që kjo është themi një lloj kurioziteti për të parë, domethënë është halli shqiptarëve. Edhe normali që jo, absolutisht. Ky është halli kryeministrit. Ne po e kalojmë me nota ironie. Ky është halli kryeministrit thazon e karabina, se do të marrë dekorata të ketë për vetë edhe ato. Jo. Jo ashtu, a? Jo, nuk e kam ashtu. Okej. Po ti e ke karabinë, kështu që s'ka nevojë për dekoratë. Jo, nuk e kisha aty, po kam përshtypjen se vetëm kjo gjëja nuk më shkonte në mendje, që të bënte kufizimin pikërisht tani muajin e fundit. Po. Të dekoratave. Kam përshtypjen thjesht bën një show, një tallje, bën do të sulmoj figurën e presidentit siç ka bërë gjatë gjithë kohës, por thon ka dhënë dekorata se ç'është kjo domethënë? Aq më tepër që kemi të bëjmë me një president që do të vijë ushtarak, që nuk besoj që nga vetë formimi do përsëriste metën. Dhe kur mendon që nëse kemi në lidhje me cilësinë e dhënies së titujve, kemi një problem madhor me titujt nëpër universitete dhe që e kishim në dorë me kontrolluar, me kufizuar me gjë, jo vetëm që se bëm, po edhe ata të cilët kanë dalë me plagjatur, kryeministri ka hyrë në detyrë, kështu që Zoja Karabina kemi bërë një investigim shumë interesant se si jepen dhe hapur fare, edhe pedagogët e pranojnë që çdo diplomë kalon nëpërmjet paguhet, pra nëpërmjet plagjaturës e bën porosin me 200-300 euro dhe merr diplomën. Nuk e kemë sistemi i antiplagjaturës u instalua, nuk u përdor nga asnjë universitet dhe domethënë ajo që u përfol me atë paketën në 8 pikat e protestës studentore dhe ajo nuk u vunë zbatim asnjë. Biles ata të cilët kot ishte ajo protestë. Ajo ishte kot ata të cilët e vunë zbatim
me që kishte edhe një muaj afati i skadencës së kontratës, kontrolluan 42 doktoratura për t'i pasur ata vetë si material. Nga 42, 21 ishin plagjatur. Me 80%. Dhe tani është bërë në masë, mjafton, ka sajtë në internet. Dhe ka ndryshuar kriterit dhe nuk ekziston më tani kontrolli. Por andaj po e them, besoj javës tjetër nëse do kemi mundësi. Kam dëgjuar që ka persona që bëjnë në internet, më porosit dhe jep të jep biles të thotë nuk kemi shumë kohë tani, kemi bërë një kronik shumë interesante dhe gjeta investigative. Ke Amazon, ka. Po, jo më edhe në Shqipëri të përgjigjet një zonjë, biles e kishim kronikën dje dhe ti të thotë gati në shtator e ke gati, kështu që është kurmi. Meriton një emision që do ta bëjmë ndoshta javën tjetër. Atëherë do doja mendimin e regjisë të kishim ato pamjet e Ramës në Kiev, mbatuta dhe fundit, zoti Bushati, pikërisht si e pat vizitën e kryeministrit në Kiev? Shqipëria, për mendimin tim, ka kohë që është në skenën ndërkombëtare, jo më thjesht si nxënës i klasës parë, si kemi qenë gjithmonë që na merrni, na thonin duhet bëni këtë, po ka një agjendë të vetën dhe po gjuan dhe mbi peshën e vet. Pra një vend me 2.8 milion banor të organizojë që tuli liderat e Ballkanit Perëndimor të bëj këtë fabulën e të qenit bashk për të marrë ftesën. Ndërkohë që ne flasim, Macroni ka thënë sot në Kiev që do marrë një vendim për të përshpejtuar hyrjen e Ukrainës në bashkimin Europian dhe e vetmi rast që dhe ne mund të hymë është duke qenë gjithë bashk si Ballkan. Ta bëj edhe unë një batutë me që jemi te nata e batutave. Ky Abazovici mu duk se ministri i kabinetit nganjëherë aq i vogël edhe duket sikur në çdo vend e merrte Rama përpara, po kjo është ajo që ju thoni, roli i Shqipërisë është gjithnjë më në rritje. Pra, ne jemi mësuar që të vinin na vendosnin paqen, na sillnin operacionin Alba, na caktonin këtë e këtë. Këtë më në fund po bën diçka vet Ballkani që në radh parë nuk është histori e keqe apo luftë, po përpiqet me në hapat e para. Është një kryeminist që e ka fituar besueshmërinë tek vetja, është mandati i tretë, pra këtë nuk mund ta bëj një me 6 muaj apo me majorancë që nuk i di sa i ka shifrat dhe s'del dot nga shteti vet. E para, e dyta, ishte një mesazh shumë i rëndësishëm para jo më larg se jave, ministri i dytë më i rëndësishëm në botë jashtëm, që është Lavrovi, nuk u ul në një vend që e quan si tokë të vetën në Serbi, të nesërmen kryeministri aty, presidenti aty vendi vajt dhe ta ishte në tavolinë me vendet që e ndaluan të ulej avionin. Dhe sot dy vende, duhet ishin tre, shkojnë në Ukrainë dhe janë tre vende që sapo kanë hyrë në NATO. Çfarë bëjnë atje në Ukrainë për shkak se kjo ishte vende, të tjetër. Ja ta them dhe këtë tjetrën. Vendet që kanë shkuar dhe kanë dhënë mesazhet më të forta politikisht për të qëndruar luftës kanë qenë vendet që e kanë vuajtur vet, si vendet baltike, si Polonia që e ndjen në kufi, si Gjeorgjia, si Armenia. Po ne ç'pun kemi për këtë? Ne kemi vuajtur në traktatin e Varshavës mbikëqyrjen ruse dhe jemi një vend që për herë të parë në historinë tonë nga hyrja në NATO nuk e mendojmë më që mund të pushtohemi. Dhe është gjë e madhe për ne. Okay. Vendet e tjera. Kjo është në vazhdim e rritjes së vëmendjes që ka Shqipëria në anën ndërkombëtare. Po ta shohësh në Franca, Gjermania kanë dhe mesazhe ekonomike, kanë interesa shumë të mëdha me Rusinë, të cilat ne nuk i kemi. Ata thonë shkonin në tratativa, kurse vendet vogla kanë pasur qëndrim më të saktë. Estonia, Lituania, Shqipëria nuk duhet me i thënë, sepse se të ndalimi radhës nuk do jetë Kievi, mund të shkojnë deri në Kaliningrad dhe të marrin gjithë Baltikun. Ata janë vendet e vogla, kanë qenë dhe mesazhet e vendeve të vogla kanë qenë më direkte kundra luftës. Okay. Dhe në mbështetjet e Ukrainës. Dhe nuk është pak. Mesazhet e vendeve të vogla që ta kanë vizitën sipas jush, edhe pse ka qenë me ftesë të Zelenskit. Po qëllimi i vizitës është bësh një qok. Pra ta themi kështu, në rthjesht është bësh një qok. I kanë thënë do ikë është bësh një qok aty, do shkë. Po pse, po çfarë mund të bëjmë në Ukrainë? Se ka problem. Ne s'kemi, pesh për të bërë asgjë, jemi zero. Domethënë, ajo që bën vetëm një, është vetëm një mfaq. E kemi ndihmuar me armatime në NATO për momentin. Ai sa kemi dhënë. Tani sot deklarata Zelenskit ishte që kemi marrë vetëm 10% ndihmave nga amerikanët dhe evropianët nga ato që na janë premtuar, ne pas kemi ndihmuar me armatime. Po tash ne s'kemi armë vetë, ne s'kemi ushtri. Po pse do të ndihmosh me armatime patjetër? Po jo, pra, po ja përgjigjem se thotë ndihmuar me armatim. Ka një zënë diplomatik, është zënë buxhet. Diplomatikisht, ne jemi një vend që ka një pesh zero. Si zero? Zero. Zero, po në qofë se hipotetike. Qofë se Shqipëria do bënde rolin e Turqisë që do thoshte nuk hynë Finlanda dhe Suedia nesër në NATO, se ka veton. Qa do bëje? Zero ishe? E di që arje duke thënë? Zero ishe? Po mbështet të shpigoj. Po mbështet argumentin që thashon. Ka vajtu të bëj një qok. I kanë thënë, ata që
ja kemi ne detyrim atë NATO që thua ti, pra amerikanët. S'është qok është prap detyrim, dhe sigur ti kanë. Po, pra, ka që është prap, po, qok pra quhet, qok. Ore ti ke detyrim Amerikës pavarësinë e Europës, po, e Kosovës së Bukur dhe Shqipëria vetë. Po, quhet qok pra se ti. Po, qok më. Po, quhet qok. Që është mirënjohje, ma do jemi në mirënjohës ne, si njërës. Për sa kohë? Si quen qoka këto? Kush ta tha ty që do jemi mirënjohës? Po mirënjohje, pra, është sigur ta këtë thonë vetë. O, Ervin, digjo, kemi debatuar gjithë emisionin disa herë dhe kemi debatuar, kemi pas debatin bi koncepte. Pra, çështja është nuk ndajmë koncepte njësoj, vla. Sepse, u më të them, kur shkon për çështjen tënde, me peshën tënde specifike, nuk është qok. Sepse ti sikur dhe 0.01% kesh diçka në dorë, ti vetë dhe shkon ta ndihmosh, po është e jotja. Okay. Kur shkon për llogari të tjetrit, qoftë edhe për hir të detyrimit moral, pa dyshim jam me ty 100%, është qok. Sepse ti po shkon se të kanë thënë. Pra këtë duhet më e thënë, mos dalë shesim ramën e, po na bëka diplomatin, po na ul ka rajonin, po na shumë vende që nuk kanë fol kundër Rusisë. Ukraina është qok dhe ka bërë shumë fol kundër Rusisë. Është qok. Dakor, po dakor, po flasim për ka një deklaratë ka të rëndësishme Rama aty, kur i ka kujtuar Ukrainës që nuk e njeh Kosovën. Po, mima kjo është për konsum të brëndshëm. Dakor, por jo më nëse nesër Ukraina e një brëndshëm, se e vetmja kritikë e madhe që është bër për hir të vërtetës qeverisë këtu për mbështetjen ndaj Ukrainës, e vetmja kritikë e madhe ka qenë fakti që Ukraina për gjatë gjithë kësaj kohës mbas luftës në Kosovë në vazhdim, ka mbajtur një qendrim jo dashamirës, po themi, ndaj Kosovës. Pra, nuk e ka njohur pavarësinë e Kosovës në asnjë rast. Kështu që këtë pipane i është bërë një lloj presioni dhe ky për ta shmangur këtë dhe me shumë drejtë ka bërë, pra nuk ka asgjë të gabuar atë që ka bërë. Ka vajtë vetëm një gjë që mund të bënte për konsum të brendshëm që s'ka lidhje fare prapë me vajtjen atje, i ka thënë që okay. Duhet bësh të fal, do ta mbaroj më argumentin apo. Po, dakor, po atere, me që Rama sepse dua të kap, dua ta kap këtë çështje. Po ta bën ka politikë të madhe rajonale, po na ul ka. Ai sa na takon në simi Franca. Edhe rajonale, pra edhe rajonale, pra po me Open Ballkanin e po na e bën. Edhe Open Ballkanin vetvete. Nuk është një iniciativë, po ne duhet ta themi shqiptarëve si ç'është. Nuk është një iniciativë e Ramës, pavarësisht se nuk ka si del ndryshe. Pra ajo është një iniciativë e një lobimi shumë të rëndësishëm, nga më të rëndësishmit. Kush ka thënë që është e thjeshtë Ramë? Kaq pra, ne jemi aty da gjithsa e kohë, në gjitha këto lëvizje diplomatike. Ne nuk kemi asgjë tjetër, vetëm gur të një mekanizmi, një lojë shau, cilë duhet ta respektojmë. Kaq, domethënë. Mesuri, komenti për këtë, me që jemi drejt fundit. Po ti po ti për gur, atëherë janë dhe shumë shtete tjera më të fuqishme, po, cilët janë gur shau. Nëse e shohim vetëm si lojë shau, po. Në formë më të thjeshtë fare. Por gjithsesi ne duhet ta kapim kështu. Për mua është një lëvizje, lëvizje e cila vetvete ka një mesazh brenda. Shqipëria është e pozicionuar shumë qartë. Po. Ka një rol tashmë, duke qenë dhe antare e Këshillit të Sigurisë dhe aq më tepër tani që ka dhe atë që quhet drejtimin në këtë muaj. Po. Kështu që në këtë aspekt nuk është se është pa gjë Shqipëria, të më i qëlloj, pavarësisht se është një vend i vogël. Dhe në këtë aspekt, Rama ka maksimalizuar edhe elementin e vetë, të më dhënë si lider, por edhe rolin e Shqipërisë. Unë mendoj që ka luajtur në dy aspekte. Në aspektin rajonal, ku ka luajtur me kontrastin, fakti që Shqipëria është e pozicionuar shumë qartë, jo vetëm në luftën dhe agresionin e ndaj Rusisë, po dhe në qështën e sankcioneve, dhe në qëndrimet e forta, që në cilat vetë rejoni, paktën këne, dilema, nuk është në të njëjtin nivel. Po. Pra, nuk është Shqipëria njësoj me Maqedoninë, po. Pa krahasuar me Serbinë dhe me anët e tjera. Dhe kjo ndoshta i jep edhe drejtën, do më dhënë, dhe guximin, për të thënë aty, do më dhënë, edhe për të bërë deklaratën për lidhur me Serbinë, do më dhënë që edhe kjo lloj turistnie që bëhet Serbisë, ndoshta nuk ndikon mirë për rajonin. Pra e ka këtë lloj guximi pikërisht nga ky lloj pozicioni. Dhe në aspektin e brendshëm, po, prapse luan sërish me kontrastin. Kontrastin e një lideri i cili ka një mbështetje, pra ka luajtur një politikë dhe quhet si partner i politikës së Shteteve Bashkuara të Amerikës, me cilin i tham këto gjëra qoftë me Këshillin e Sigurimit, me qendrimet dhe gjithçka tjetër, roli në rajon, por duke krahasuar me kontrastin tjetër të opozitës. Okay. Të opozitës e cila pikërisht Biden sa por firmosi dhe shtyrjen e afatit të çështjeve të luftës kundër korrupsionit në gjithë rajonin e Ballkanit. Po thua, pra, janë gjitha elementë të cilat po ta marrësh unë
në shat dijen këto lëvizje që bën. E ka luajtur mirë. Pra, elementet e kontrastit, si në aspektin rajonal, ashtu edhe të brendshëm. Zonja Karabian, shumë shkurt lutem një koment për këtë takim. Në fakt, kur e pash, domethënë apo të krijoj një, po. Jo, nuk më krijoj, atë, domethënë e pash kryeministrin si një delir që shkon në një vend ku ka një vëmendje të madhe sepse është çështje lufte dhe shkon atje, domethënë një kryeministër sigurisht merita është Shteteve Bashkuara të Amerikës, që faktorin shqiptar në gjithë rajonin ja ka dhënë këtë të drejtë tani. Është ajo që e ka bërë të mundur që edhe kryeministri i Shqipërisë sot tiki dhe të duket sepse vetë nuk ka bërë asgjë, dhe nëse pas ka thënë një deklaratë në lidhje me Kosovën, në fakt aty tek Open Balkan ai duhet ta bëjë pjesë Kosovën. Po ai është tjetër, nuk ti mos hym aty se jo. Dhe tani edhe Albini nuk e marri me zor ta thojmë. Ajo që mua më vrau veshin ishte kur premtoi që do të ndihmonte me rindërtimin në një kohë që do bënte një lagje po. Një lagje në një kohë që kemi 3 vite pas tërmetit dhe akoma nuk kemi rindërtuar shkollat për zonë. Mos u hyr këtu se po këtu me Bushatin nuk e di ku dalë pastaj te rindërtimi. Ja edhe me shifra. Rrëdhë Bushatin kishte diçka 30 sekonda lënë se kemi kaluar edhe regjia po ma kujton. Një qendrim që po mbahet edhe nga vendet e mëdha, nga Amerika, nga Franca dhe nga Gjermania që goditja energjetike dhe inflacioni i ka tronditur dhe po kërkoj një paqe të shpejtë. Sot presidenti Biden ka pranuar që të risigurohen, ndonëse nuk pranojnë që të lëvizin tankerat rusë, po të risigurohen në Europë, ndërkohë që dhe Franca dhe Gjermania janë lutur sot Rusisë si mos i mbylli gazin, se i ka mbyllur gjysë për gjysë. Pra, ka një presion ndaj Ukrainës që të filloj dhe të pranoj paqen edhe në termat disfavorshme. Ndërkohë që vendet e vogla, që thash, Baltikët, Polonia që e ka aty ariun rus, dhe ne, jemi të një linje që duhet njihet tërsisht teritori i Ukrainës. Po, integriteti. Nuk kemi kohë. Ne rregulloj vetëm termat. Vendet e vogla nuk ka lidhje fare. Duhet thuash vendet kufitare, sepse mund të ishin të mëdhaja. Dhe ato shqetësohen për shkak se kanë konfliktin der. Po, patjetër, janë. Ne ç'lidhje kemi ngatrojmë kur themi vendet e vogla dhe ne? Po ç'fun kemi ne me Rusinë? Kemi qëmërën e... Jemi larg. Ne kemi asnjë rrezik, nuk kemi asnjë problem. Kemi ardhur për qendrimin e misionit për mbrojtjen e sotme. Pozicionim ne kundra një vendi që ka të pranishme të nderuar teleshikues që na ndoqët. Natën e mirë dhe mirupafshim.